Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët të nderuara zonja dhe zotrinj. E ftuara ime sotme është krejt e veçantë, jo vetëm për pozicionin që mban dhe detyrën që ka në Shqipëri, por sepse ka zgjedhur të jetë e kujdesshme në daljen e saj të parë televizive për median shqiptare dhe unë jam e lumtur që ka zgjedhur pikërisht këtë emision dhe radio televizionin Ora News. Vjen nga një vend afër me Shqipërinë, është nga Ballkani, por nga ajo pjesë e Ballkanit e cila ka mundur dhe ka shfrytzuar mundësit, shanset që t'jep Bashkimi Evropian për të ecur sa më shpejt me reformat, për të realizuar ato dhe për të bërë pjesë e familjes së Bashkimit Evropian. Vjen nga Kroacia, ka shumë për të ndarë me ne, për të na thënë, por pse jo dhe të na drejtojë në procesin e hapjes negociatave, të cilat i presim sapo Shqipëria t'i përmbush kriteret. Po cila është ajo? Ndiqeni. Romana Vlahutin, ambasadore Bashkimit Evropian në Shqipëri në detyrë prej 3 tetorit 2014. E diplomuar në Fakultetin e Shkencave Humane dhe Sociale në Universitetin e Zagrebit dhe master në Universitetin e Harvardit, me fokus në fushat e veçanta studimi si menaxhim konflikti dhe siguria ndërkombëtare. Emri i saj është i lidhur ngushtë me procesin e integrimit të Kroacisë në Bashkimin Evropian dhe eksperienca e saj mund të shfrytëzohet edhe nga shqiptarët. Cila është qasja Delegacionit të BE-s ndaj procesit të integrimit pas marrjes së statusit kandidat dhe kriteret për t'u përmbushur në prag të hapjes së negociatave. Ambasadore Vlahutin, jam me lumtur t'ju kem sonte këtu. Jam shumë e lumtur që jam këtu. Mirëmbrëma, thank you for choosing. Faleminderit që zgjodhët këtë studio për daljen tuaj të parë në median shqiptare për publikun shqiptar. Si ju deshën 5 muaj para se t'jepni intervistën tuaj të parë? Before you gave your first interview. I wanted Para së gjithash doja të takoja njerëz dhe të kuptoja të paktën gjërat kryesore të situatës këtu në Shqipëri, përpara se të vendosja të dilja në transmetim dhe të jepja mendimin tim. Mendoj se është një çështje respekti bazë për vendin dhe njerëzit, që në fillim të takohesh, të flasësh dhe të kuptosh. Pastaj të japësh opinionet, kritikat, këshillat e tua dhe të tjerat. Për tani ndiheni gati. Mendoni se dinim shumë. Mendoj se e kam marrë përshtypjet e para, eksperiencat e para dhe mendoj se e kishte ardhur koha të nisja të flisja qytetarëve shqiptar në emër të Bashkimit Evropian. A mund t'ju pyes cilat janë përshtypjet e para? Gjëja e parë që për mua ishte interesante është se si ndryshon Shqipëria nga pjesa tjetër e Ballkanit perëndimor. Unë vetë jam kroate, kam punuar 6 vjet në Serbi, kam punuar në Kosovë, kam punuar në Bosnjë dhe Hercegovinë, kam punuar në të gjitha vendet e rajonit. Jeta ime profesionale pothuajse është kushtuar bashkëpunimit rajonal dhe zbulova se në Shqipëri gjërat janë disi ndryshe. And I found that in Albania things are a bit different. Në ç'kuptim? I think primarily because of the past. Mendoj kryesisht për shkak të së shkuarës dhe ajo që intereson Ballkanit është pajtimi dhe për Shqipërinë është të njohë të tjerët dhe të tjerët ta njohin Shqipërinë. Mendoj se është ende një vend që sheh nga brenda dhe mendoj se dekadat e izolimit kanë lënë disa gjurmë lidhur me kulturën politike, kulturën e dialogut, kulturën e aftësisë për të arritur një kompromis. The culture of dialogue, the culture of ability to reach a compromise. Actually, we are discussing in these days about opening the files. Këto ditë është diskutuar për hapjen e dosjeve të komunizmit dhe është një proces që Shqipëria, për disa arsye, nuk e ka bërë në këto 25 vitet e fundit, ndryshe nga vendet e tjera komuniste. Mendoni se kjo do të na ndihmojë të njohim më mirë njëri tjetrin, të pajtohemi mes nesh? And reconcile among us? It's hard for me to judge. I mean, in my country something like this didn't happen. In some other countries did. E kam të vështirë të gjykoj. Në vendin tim, diçka e tillë nuk ka ndodhur. Në vendet e tjera po. Varet nga niveli i vështirësisë që ky e sjell vendit. Personalisht mendoj se dialogu i hapur dhe biseda për çdo gjë, edhe për gjërat më të vështira, është një mënyrë e shëndetshme për të bërë përpara. Mendoj se nëse keni diçka të fshehur, është shumë e rëndësishme të flisni për të, sepse nëse mbahet larg dialogu të hapur, të mbërthen kur arrin çasti. Ndaj mund të përdoret si argument nga njerëz që nuk e duan progresin, kështu që mendoj se mund të jetë diçka e dobishme. Varet sigurisht nga procesi. By people who don't want progress. So I think it might be a useful thing. It depends, of course, of the process.
dhe se si zbatohet. Pikërisht, si zbatohet? Ajo që di nga vendet të tjera në tranzicion është se zbatimi duhet të jetë i tillë që të shërojë, jo të hap plagë të reja. Ka të bëjë me shërimin, mbylljen e dosjeve dhe ecjen përpara. We'll see how the whole society will take this process, but do të shohim se si do ta presë gjithë shoqëria këtë proces, por le të kthehemi tek 5 muajt e parë, me njohjen e Shqipërisë. Cila është këshilla më e mirë që keni marrë nëse dëshironi ta ndani me publikun, para apo kur kishit mbritur në Tiranë? Before your arrival, prior, or even after? That's a good question. I had a very long testimony before the foreign committee in the European Parliament. Kjo është një pyetje e mirë. Pata një dëshmi shumë të gjatë para Komisionit të Jashtëm në Parlamentin Evropian. Ishte shumë interesante dhe udhëzuese për mua. Dhe në fund mora një këshill nga dikush që respektoj shumë, Zoti Kukan. Në një farë mënyrë ishte një këshill latërore, sepse unë isha shumë entuziaste për atë çka duhet të bënim për të ndryshuar paksa kulturën politike në vend, të hapej dialogu, konsensusi, përfshirja, të kuptuarit e njëri tjetrit e të tjerë, dhe ai më tha, duhet të them se do të jetë më e vështirë nga sa e mendon. U friksuat? Jo, unë nuk friksohem. Nuk u paralajmëruat nga askush tjetër veç Zotit Kukan? I wasn't, or I read it, I knew it, but jo, unë e dija, por nuk friksohem. The majority of ambassadors, when they are appointed in Albania, the first Shumica e ambasadorëve kur emërohen në Shqipëri muajt e parë që janë këtu deklarojnë se nuk dëshirojnë të futen në politikën e brendshme, sepse këtë duan t'u lënë shqiptarëve. Pastaj ndodh që dinamika e përditshme, sidomos politika shqiptare, shpesh është aq intensive dhe impulsive saqë ambasadorët të huaj u duhet të ndërhyjnë në një pikë. Mendoni se keni ngecur në këtë realitet? Foreign ambassadors have to intervene at some point. Do you feel you are trapped in this reality? I don't want to be trapped in this reality. And I don't think my colleagues want to be trapped in that. We are ambassadors. Nuk dua të ngec në këtë realitet dhe nuk mendoj se kolegët e mi duan të ngecin. Ne jemi ambasador dhe puna e një ambasadori është t'ua komunikojë Shqipërinë vendeve respektive, në rastin tim Bashkimit Evropian si institucion edhe anasjelltas. Ndaj ne jemi këtu që të sigurohemi se asgjë nuk u mbet në përkthim dhe sigurisht që ne përfaqësojmë interesat e organizatës tonë, të vendeve tona dhe mundohemi të punojmë në të mirë të dy partnerëve në këtë proces. Dhe kjo është njëra nga gjërat që mësova shumë shpejt kur erdha në Shqipëri. Elementet e ndryshëm politik donin që unë të isha një farë gjykatëse apo arbitre, por ne nuk jemi këtu për ta bërë këtë. Some kind of a judge or a referee, and we are not here to do that. Albania is for Albania's citizens and those they elect to govern. Shqipëria duhet qeverisur nga qytetarët shqiptarë dhe ata që zgjidhen. Kjo është një nga gjërat kyçe. Çështja e qeverisjes. Kjo është ajo që ka përfaqësuar Bashkimin Evropian. Qeverisje e mirë e një vendi. Ka të bëjë me përfshirjen e të gjithë shoqërisë në qeverisje. Dhe kjo është diçka që mund të bëhet vetëm nga kjo shoqëri. Ne jemi këtu për të ndihmuar, jemi këtu për të dhënë përvojën tonë, këshillat tona, ka standardet e Bashkimit Evropian që janë të njëjta për të gjithë. Dhe jemi këtu që ta ndihmojmë Shqipërinë të arrijë këto standarde. Por duhet bërë nga shqiptarët. Duhet bërë nga njerëzit e zgjedhur nga shqiptarët për të qeverisur. Dhe kur them qeverisje, këtu nuk kam parasysh vetëm qeverinë, por çdo që është zgjedhur nga njerëzit për t'i përfaqësuar ata. It has to be done by people who are elected by Albanians to govern. And when I say governance, it's not only the government. It is everybody who has been elected by the people to represent them. But still, there are moments then... Por sërish, ka momente kur delegacioni i Bashkimit Evropian, ambasada amerikane apo dhe ambasadat të tjera duhet të ndërhyjnë. Ju bëni komente, deklarata dhe pas këtyre ndoshta keni të lashe me partitë politike. To make it simple, there are moments when you have to say right from wrong. Për ta thjeshtuar, ka disa raste kur duhet të ndash të drejtën nga e gabuara, apo ka momente kur duhet të thuash, ky është standardi i BE-s, apo ky nuk është standardi i BE-s, apo kjo do të konsiderohet si qeverisje e mirë dhe kjo do të konsiderohet si qeverisje jo e mirë. Ndihem absolutisht përgjegjëse dhe e detyruar të bëj këtë,
por në një farë mënyre as unë dhe as kolegët e mi nuk do të pranojmë të jemi pengi dinamikave të brendshme. Jemi këtu për të ndihmuar. Unë vetë jam kroate dhe kam kaluar këtë në vendin tim. Kam qenë atje në çdo hap. Për mua kjo është më shumë se një punë dhe ndjej vërtet se kam nevojë vetëm ta bëj mirë punën time, por të jem sa më e ndershme dhe të them qytetarëve shqiptar pse dhe për çfarë bëhet fjalë dhe çfarë do të thotë Bashkimi Evropian. And tell to the citizens of Albania why and what is this all about and what European Union means. I will ask about your vision and your approach while during your duty here, but do t'i pyes për vizionin dhe qasjen gjatë detyrës suaj këtu, por lejoni të vazhdoj sepse dua të marr përgjigje të drejtë për drejta dhe po m'pëlqen mënyra si përgjigjeni deri tani, sepse ka munguar kjo gjuhë drejt për drejt kohët e fundit nga ambasadorët në Shqipëri. Kështu, a keni pasur ankesa nga udhëheqës partive politike pas deklaratave që keni bërë apo komente për një çështje specifike apo është ende herët? I didn't. Nuk kam pasur dhe shpresoj të mos kem. Well, let's hope that will be the case. Le të shpresojmë që do të ndodhë ashtu. Cila do të jetë qasja juaj e delegacionit që drejtoni tani në Shqipëri lidhur me procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, sidomos tani që Shqipëria mori statusin e vendit kandidat? Cili do të jetë vizioni juaj? Si do ta jetësoni ju këtë vizion? First of all, there's a huge task in front of all of us. First and foremost before in front of Albania, but also the delegation. Pikë së pari, para të gjithëve ne qëndron një detyrë e madhe. Para të gjithash, para shqiptarëve, por edhe delegacionit. Gjatë këtyre 5 muajve kam kaluar kohën në përpjekje për të kuptuar dhe në një farë mënyre për të projektuar të paktën qasjen time. Rruga që na pret është shumë e qartë dhe është e ngjashme si për çdo vend tjetër në tranzicion, që dëshiron të bëjë antar i BE-s. Por sigurisht që ka dhe element specifik në çdo vend. Ka diçka personale dhe ajo që unë dëshiroj të bëj është kjo. Shqipëria është një vend i vogël, më pak se 3 milion banor dhe unë dua të bëj shumë më tepër për të folur shqiptarëve dhe të shpjegoj çfarë është Bashkimi Evropian. In talking to the people of Albania and trying to explain what European Union is. We discussed a little bit before this program. Ne diskutuam pak para këtij programi. Nuk është diçka abstrakte, diçka në stratosferë, diçka që ndodh në televizor apo në mbledhje, por diçka që të ndryshon vërtet jetën për mirë. Për shembull, shkon në treg, blen qumësht dhe je absolutisht i sigurt se është i shëndetshëm. Ju duhet një certifikat, hyn në internet dhe e printon. Nuk ke pse pret 2, 3, 5 ditë për ta marrë. Nuk ke pse paguan askënd për një shërbim për të cilin ke paguar një herë. Ka pra vërtet më mirë standarde që përmirësojnë jetën e përditshme. You don't have to pay anybody for a service that you're already paying for. And there are literally thousands of standards that are improving the life on everyday basis. You make it sound very simple. Ju e bëni të duket shumë e thjeshtë, por është kaq e thjeshtë për vendet që kalojnë përmes këtij procesi dhe procedurash që të kenë siguri në konsumin ushqimor apo në fusha të tjera specifike? Specific areas for the citizens. I think the hardest things are very simple. And it was very interesting. Mrs. McAvey was here for a meeting with the Parliament. Mendoj se gjërat më të vështira janë shumë të thjeshta. Ishte shumë interesante që zonja McAvey ishte këtu për një takim me Parlamentin dhe ajo tha vazhdimisht diçka që unë dua ta përsëris. Ka shumë ankesa, shumë sugjerime, shumë ide dhe ajo përsëriste. Thjesht bëjeni sepse ne i kemi bërë. Ka çaste në jetë kur duhet të marrësh një vendim dhe nëse qytetarët e Shqipërisë kanë vendosur të bëhen antar të BE-s, ka gjëra që thjesht duhen bërë. Do t'ju lëndoj, ka njerëz interesat të cilëve do të preken, por kjo duhet të zgjasë sikur të ishte një zgjedhje e vetë Shqipërisë. But there is a reason why it hasn't happened. Por ka një arsye pse nuk ka ndodhur sipas mënyrës, në udhën dhe me shpejtësinë që çdo shqiptar gjithnjë ka dashur pas rënies komunizmit. Keni ndonjë ide pse nuk ka ndodhur dhe pse kemi mbetur mbrapa në raport me vendet e tjera të rajonit, Serbinë, Malinezi? From our neighbor countries as well. Serbia, Montenegro. I think we need to be fair to Albania. And I think we need to be fair to Albanians as well. And where Albania started from. Mendoj se duhet të jemi të drejtë me Shqipërinë dhe me shqiptarët. Piknisja e shqiptarëve ishte e ndryshme nga shumë vende të rajonit, dhe ajo çka ka ndodhur 25 vitet e fundit është e mahnitshme. Nëse mendoni për zhvillimin, për rritjen dhe gjithçka. Njerëzit që vinë në Shqipëri më parë më kanë thënë se çdo muaj ka diçka ndryshe.
Fatkeqësisht mendoj se Shqipëria e humbi në një farë mënyrë kohën kritike për modernizimin në shekullin e 20 dhe ajo çka po bëjmë tani është që të bëjmë reformat në një kohë të ngjeshur. Albania lost the critical time for modernization in the 20th century. So what we are doing now, we have to do reforms in a condensed time. What for the others had, for example, 100 years to do, Albania has 25 years. It's not easy. Atë që të tjerët e kanë bërë për 100 vjet, Shqipërisi është dashur ta bëjë për 25 vjet. Nuk është e lehtë dhe mendoj se nuk duhet të jemi vetëm të paanshëm, por edhe të duruar, sepse reformat kërkojnë kohë, gjërat nuk bëhen brenda natës. Në fund do të ndodhë dhe unë shpresoj që të ndodhë shpejt dhe jo vonë, por duan shumë reforma dhe për këtë ju duhet forcë, aftësi, ju duhet administrata publike, ju duhen ligje, ju duhen njerëz me guximin e duhur për të zbatuar këto ligje. Pra, ka shumë ingredient dhe prandaj mendoj se është e rëndësishme që të kemi gjithnjë parasysh se nga e filloi Shqipëria. Interesting point that we have to go back to understand what's happening to Interesante. Duhet kthehemi pas për të kuptuar çfarë po ndodh në tashmen, por edhe çfarë do të ndodh në të ardhmen. Çfarë mund të bëjë Bashkimi Evropian për ta ndihmuar Shqipërinë në këtë, duke bashkuar gjithë përbërësit lidhur me ndihmat dhe mbështetjen financiare, por dhe politike. Çfarë ka ndryshuar tani? Cila do të jetë mbështetja pas statusit kandidat? I think the process of EU integration, not the EU itself, but the process of EU integration is the main engine. Mendoj se procesi i integrimit në Bashkimin Evropian jo vetë BE-ja, por procesi i integrimit është motori kryesor dhe ky është motori që do ta ndryshojë vërtet Shqipërinë. Kjo është një periudhë kritike për Shqipërinë që nga çasti kur ju është dhënë statusi i vendit kandidat e deri në çastin kur mbyllen negociatat. Është koha e përfitimeve financiare dhe e përfitimeve në reforma, por edhe periudha më e vështirë sepse duhet të përdorni gjithë mundësitë që ju jepen. Pasi të bëheni antar, duhet të jepni, ndërsa kjo është një periudhë kur ju merrni të gjitha llojet e ndihmës, atë financiare si dhe praktika dhe përvoja të mira. Ka me qindra ekspertë që kanë qenë në Shqipëri, që janë në Shqipëri, që do të vinë në Shqipëri për të ndihmuar dhe për të ndarë përvojat e tyre. There are hundreds of experts that have been in Albania, are in Albania, will come back to Albania to help and share their experiences, how these reforms were done in other countries, so that you don't repeat the same mistakes. Duhet parë se si janë bërë këto reforma në vende të tjera, që të mos përsërisnin të njëjtat gabime, dhe ne po japim një mundësi Shqipërisë që të kap kohën e humbur. I'll stick into this question because you said that there will be this giving time. Do t'i qëndroj kësaj pyetje sepse ju thatë që ka një kohë për të dhënë gjithashtu, por është edhe një kohë për të marrë. Si do të bashkëpunojmë për të marrë udhëzime, procedura që duhet i ndjekim të zbatojmë, apo reagojmë në mënyrë pozitive apo po rezistojmë? I have to say there is a lot of work going on, and one of the things that some people had doubt about was that once Albania Duhet të them se po punohet shumë. Një nga gjërat për të cilët disa njerëz kishin dyshime ishte se pasi t'i jepej statusi vendit kandidat, Shqipëria do t'i ngadalësonte reformat. Kjo nuk ndodhi, madje përkundrazi ndodhi e kundërta, por është vërtet një punë shumë e madhe ndaj ajo që ne po bëjmë, sidomos për gjërat thelbësore, sipas frazës së famshme, gjërat thelbësore në fillim, që do të thotë shteti ligjor, administrata publike, ekonomia. Ju jemi qepur nëse e dini këtë shprehje, por po tentojmë shumë, sidomos për zbatimin. Kjo është gjithashtu një mantra që keni dëgjuar dhe do ta dëgjoni shumë herë në të ardhmen. Nuk ka të bëjë vetëm me legjislacionin. Legjislacioni është i rëndësishëm sepse ju jep një suaz, por ka të bëjë me zbatimin, ka të bëjë me ligjet në letër që bëhen në realitet, dhe kjo është ajo që duhet të ndodhë. It's about paper laws that become reality, and this is exactly, and this is what needs to happen. But it hasn't happened until now. Por nuk ka ndodhur deri tani, ka shumë shqetësime. Në shërbimin publik flitet për korrupsion të lartë, në zyrat publike, në sistemin e drejtësisë nuk ka ndodhur. Çfarë ka ndryshuar tani që kemi statusin kandidat? It is happening, I think, as we speak, in terms of preparations for all these changes. I personally know that there is a Po ndodh tani që po flasim lidhur me përgatitjet për gjithë këto ndryshime. Personalisht e di se po bëhet një punë serioze për reformën në drejtësi. Po bëhet një punë serioze kundër korrupsionit. Javën e kaluar u miratuan edhe disa masa, po do të miratohen javën tjetër në mbledhjen e qeverisë.
Ky në një farë kuptimi është një rishikimi të gjithë shoqërisë dhe të gjithë në Shqipëri duhet të përfshihen në ndryshim. Një nga pengesat më të mëdha dhe unë mendoj se duhet të drejtohemi njerëzve drejt për së drejti është kultura e mosndëshkimit. E kam parë edhe në vendin tim. Në të shkuarën ka patur periudha të vazhdueshme kur artikulli në gazetë se dikush ishte korruptuar nuk kishte asnjë domethënie. Por ka ndryshuar dhe sot askush nuk guxon të bëjë këto gjëra që ishin praktike rregullt para 15 vjetësh. And today nobody dares to do things that were regular practice 15 years ago. So it's a built-up. Pra, është një grumbullim elementësh të ndryshëm të legjislacionit, të qeverisë që bën detyrën e vet, por edhe të ndërgjegjësimit të njerëzve, sepse në fund faktori njerëzor apo vetë njerëzit do të duhet ta ndryshojnë dhe kur ta kuptojnë se si qeveriset vendi i tyre, do të varet prej tyre, sepse janë ata që votojnë. How their country is governed depends on them. Because they are those who vote. Indeed. It changes. We'll talk about elections later on, Sure. because we have local elections coming, but I want to ask a question that I've always wondered, that especially Do të flasim më vonë për zgjedhjet sepse jemi në prag të 21 qershorit, por dua t'ju bëj një pyetje që kam dashur gjithë një ta di dhe tani që ju kam dhe ju nga Kroacia në studio, dua të shfrytëzoj rastin. Ka një perceptim se të përparosh në agjendën e Bashkimit Evropian duhet bërë sakrifica, për cilat ju folët më herët, dhe reformat janë të dhimbshme, sidomos në vendet ballkanike. Ka qenë në rasti i ish kryeministrit kroat Sanader që u burgos, dhe perceptimi është se pika e kthesës që tregon se po shkon drejt Bashkimit Evropian është që të kapësh peshqit e mëdhenj, ti dënosh ata ku shkelin ligjin. A është kështu? Do ta paguajë Shqipëria këtë çmim? It's not that just Albania should pay that price? It's not perception and it's not a price to be paid. Nuk është perceptim dhe nuk është çmim për të paguar. Është diçka që duhet të ndodhë ashtu siç duhet të ndodhë shteti ligjor. Shteti ligjor do të thotë që të gjithë janë të barabartë para ligjit dhe se nuk ka të paprekshëm. Për Kroacinë dhe për popullin, kjo ishte një shenjë e madhe se askush nuk është i paprekshëm. Dhe nëse dikush ka gabuar dhe për ta thënë fare qartë ka vjedhur nga shoqëria, duhet paguaj. Nuk është e mundur që mbi një nivel të caktuar njerëzit të jenë absolutisht të paprekshëm. Kjo nuk është praktike europiane. Dhe mendoj se nuk është praktik për një shoqëri normale demokratike. Are absolutely, as I said, untouchable. That's not a European practice. But I think that's not a practice of every normal democratic society. Po si reagoi publiku, kroatët, pas këtij rasti? Ishte debat i madh publik apo ishte më në fund rezultati i reformave të ndërmarra? Or was finally, let's say, the results of reforms that they have undertaken? That, in a sense, marked a point of no return. Kjo në një farë kuptimi shënoi një pikë moskthimi pas. Në atë çast unë vetë kuptova se do të bëheshim antar të BE-s, sepse si vend u bëm vërtet të aftë të zbatonim vërtet shtetin ligjor në nivelin e lartë. Really implementing the rule of law to the top level. Mendoni se ky do të jetë dhe rasti i Shqipërisë? It was case everywhere. Kështu ka ndodhur kudo dhe do të ndodhë edhe në Shqipëri. It will take times, you think, or A mendoni se do të kërkoj kohë apo do të varet nga vullneti dhe zbatimi i shtetit ligjor? I think it's about people with courage. It's not about time. Mendoj se ka të bëjë me njerëzit e guximshëm, jo me kohën. Varet nga individët guximtar që duan të bëjnë punën e tyre dhe mendoj kryesisht për prokurorinë, gjyqësorin e të tjerë. Kjo është diçka që e diskutuam edhe me zonjën Makovej, që siç e dini, është një heroine e këtij tranzicioni në Rumani. Tek e fundit, ka të bëjë me njerëzit që janë institucione, që duhet të zbatojnë shtetin ligjor. In the end, it's about people who are in the institutions who have to implement the rule of law. Pra jemi në kërkim të heronjve. We're in search of for really Jemi në kërkim të njerëzve vërtet guximshëm që janë në lartësinë e standardeve të profesionalizmit të lartë kur kryejnë punën e tyre. Duke pasur parasysh gjithë problemet që kanë institucionet në Shqipëri, ende mund ta bëjnë punën e tyre? Absolutisht. Në interes të kombit dhe shqiptarëve. Absolutisht, nuk kam dyshim për këtë. Shpresoj. Do t'ju marr një intervistë tjetër për diskutuar nëse do të ndodh, kur do të ndodh, sepse që t'jemi të sinqert, publiku shqiptar e ka humbur shpresën se kjo mund të ndodhë ndonjëherë. Por le të shohim. That this may ever happen, but we'll see. But this is in a way, if you wish, not only a sad thing, but a thing that has to change.
Kjo është jo vetëm diçka e trishtuar, por edhe diçka që duhet të ndryshojë sepse pushteti është në duart të këtyre njerëzve. Do të keni zgjedhjet vendore, pastaj zgjedhjet parlamentare, do të keni shumë zgjedhje. Keni patur shumë zgjedhje. Jeni ju si qytetarë të Shqipërisë që do të vendosni se kush do ta qeverisë këtë vend, dhe gjithashtu jeni ju që mund të pyesni se ç'po ndodh, po arjen rezultatet apo jo e të tjerë. Janë politikanët që zgjedhin alternativat, kandidatët, vizionin e tyre për progresin e vendit. Yes, but public pressure is huge power. Po, por tërësnia publike është fuqi e madhe dhe mendoj se edhe roli i medias është shumë i rëndësishëm. Duhet ju them se në vendin tim të paktën, por edhe në shumë vende të tjera, media investigative dhe gazetarët kanë kontribuar gjithashtu për ndryshime të mëdha në vendet e tyre. Këtu ka shumë element dhe transparenca është një prej tyre. Many elements to this, and transparency is one of them. Edhe shoqëria civile është një tjetër komponent. Absolutisht. Fatkeqësisht është një zë që mungon në debatin publik. But this is something that we as a delegation are working on very hard, and it's a philosophy. Kjo është diçka për të cilën ne si delegacion po punojmë fort. Filozofia e Bashkimit Evropian është që shoqëria civile është baza e të gjitha ndryshimeve kryesore. Kam takimet të rregullta me shoqërinë civile. Ka disa njerëz shumë të zgjuar, shumë analitik, shumë të artikuluar. Ndoshta ende nuk është arritur pika kritike kur zëri i tyre të dëgohet më fort, por po bëjmë çmos që të sigurojmë fuqizimin e tyre në kuptimin që insistojmë për përfshirjet e tyre kur ka debate për ligjet kryesore. Në Këshillin Kombëtar për Integrimin Evropian, që të kemi anëtarë të shoqërisë civile si anëtar këshilli, do të punojmë më shumë me asistencën e OJQ-ve të vogla e të tjerë. When there are debates on the main laws, there will be National Council for European Integration that will have members of civil society as members of the council. Ky është një aspekt i rëndësishëm por edhe për njerëzit, sepse kur më pyesin a është e vështirë? Po, është. Por nëse nuk hyni dot nga dera, hyni nga dritarja, gjeni një mënyrë pra për të ndryshuar gjërat, është jeta juaj. When you ask me, it's difficult, yes, it's difficult. If you can't enter through the door, enter through the window. Find a way of changing things. It's your life. Por kjo kërkon pasion, energji. Po. It does. Dhe njerëz të arsimuar, që njohin të drejtat e tyre dhe dinë se ku duan të shkojnë. Exactly. But it's also... But do they now? To be very honest, I didn't have enough situations. Pikërisht. Të jem e sinqert, nuk kam pasur shumë situata ku të jem në ndërveprim të drejt për drejt me qytetarët e Shqipërisë deri tani, që të kuptoj ku jemi. Por ka disa fraza si po e bëjmë këtë për fëmijët. Gjithçka që bëjmë, e bëjmë për fëmijët, por mendoj se këtë duhet ta bëjmë për vete. Apo ju duhet ta bëni për vete. Të përmirësoni jetën tuaj dhe t'i bëni burimet e shtetit që ju ja keni siguruar shtetit që të punojnë për ju dhe jo e kundërta. Resources of the state that you have provided to the state work for you, not the other way around. Interesante, kjo është një tjetër pyetje, por do t'i pyes në pjesën e dytë të intervistës. We have a short break dhe kthehemi më njëherë pas publicitetit me ambasadoren e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlahutin. Mos u largoni. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të intervistës me zonjën Vlahutin për të folur për vizionin e saj në krye të Delegacionit Bashkimit Evropian për reformat që ka nevojë Shqipëria të ndërmarrë. Ambassador Vlahutin, you said that EU... Ju thanë se Bashkimi Evropian do të sjellë përfitime për qytetarët, do të jetë një projekt më i mirë, por a ka shqetësime për Bashkimin Evropian se si do të zbatohet ky projekt? As a project. EU will not bring benefits. The EU integration process will bring benefits. BE-ja nuk do të sjellë përfitime. Procesi i integrimit në Bashkimin Evropian, ky do të sjellë përfitime. Në thelb të këtij procesi është shteti dhe shoqëria, në këtë rast e Shqipërisë. Ndaj vetë procesi për të cilin po ndihmon BE-ja, procesi i reformave që do të ndihmojë që të keni, më pëlqen të them, të njëjtin software sikur do të jetë në Europë. Ka të bëjë me akuis komunitare, që janë disa standarde që janë të njëjta dhe respektohen njësoj në territorin e Bashkimit Evropian dhe kjo do t'ju bëjë të përshtateni me çdo vend tjetër në kontinent. Set of standards that are the same and respected everywhere in the territory of European Union, and that would make you absolutely compatible with every other country in the continent.
And the process is complicated, is detailed, it's Procesi është i komplikuar, i detajuar, ka dosje të mëdha, Kroacia ka kaluar përmes kësaj faze dhe ju i njihni fare mirë procesin. Siç po diskutonim më herët, janë disa pyetje të mërzitshme me të cilat duhet gjej përgjigje, por ka dhe procese konkrete të cilat Bashkimi Evropian dhe Delegacioni do ta ndihmojnë Shqipërinë. The delegation will help Albania in this regard. The news Do të mundohemi të bëjmë më pak të mërzitshme. Më pëlqen se juaj nuk është fare e mërzitshme, por desha t'ju pyet për strategjinë e re, për reformimin e sistemit të menaxhimit financiar në Shqipëri që u miratua për periudhën 2014-2020. Cilat janë fushat në të cilat strategjia do të ndihmojë financiarisht, apo që ju keni identifikuar se kanë më shumë nevojë për ndihmë? You have identified that we need most help. Sure. It sounds very complicated, and for people who are not experts, they might even don't understand what it is. So I'll try. Duket shumë e komplikuar dhe ata që nuk janë ekspert mund të mos e kuptojnë çfarë është. Ndaj do të mundohem të interpretojmë me një gjuhë të thjeshtë. Ka të bëjë me menaxhimin e parave publike dhe kur flasim për menaxhim të parave publike, flasim për institucione audituese, për taksim, rregulla dhe rregullore në Ministrinë e Financës, për gjithë ato procese që sigurojnë që paratë publike përdoren në interesin më të mirë publik. That the public money is used to the best of public interest. And this is basically what it is about. Kjo është ajo për të cilën po ndihmojnë. Për herë të parë është një sistem i lidhur direkt me buxhetin, që u mundësua nga një ligj mbi kontrollin e lartë të shtetit, që bëri absolutisht të qartë që standardet e auditimit dhe standardet e kontrollit të financave publike do të jenë të tilla që ne si Bashkim Evropian të kemi besim se japim para për buxhetin për reforma në disa sektorë pa mikromenaxhuar se çfarë po ndodh. For the reform of some sectors without, micromanaging what is going on. When you say audit, you remind me of Greece. Kur thoni auditim, më kujtoni Greqinë që me sa duket e ka manipuluar për vite procesin e auditimit. A është e mundur të ndodhë kjo? What is it about? And this is what I need to, in a way, say to the Albanian public. Jo, duhet i them publikut shqiptar se çdo raund i ri i zgjerimit është më i vështirë. Ajo që ju desh të kalonte vendi tim ishte më e vështirë se ajo që ju desh të kalonin vende të tjera më parë, sepse Bashkimi Evropian po mëson përmes procesit. It's learning through the process. Do të jetë edhe më e vështirë për pjesën tjetër të Ballkanit. It is going to be harder, but I have to tell you, sometimes you might feel it's not fair because somebody else. Do të jetë më vështirë dhe duhet ju them se ndonjëherë mund të mos ju duket e drejtë, sepse dikush tjetër ka hyrë me më pak gjëra të zbatuara, por është për mirë, sepse ajo çka doni të bëni në fund kur të hyni në Bashkimin Evropian është që të jeni konkurrues, të jeni të fortë, të jeni të aftë të uleni rreth tryezës me gjitha pajisjet që ju duan dhe instrumentet që ju duan atë treg, qofshin politike apo ekonomike, dhe të gjeni vendin tuaj në çdo lloj tregu që dëshironi. Kjo do të thotë ta bësh vendin më të fortë dhe më të aftë që të marrë përfitimet e gjithë këtij organizmi. This is about making the country stronger, and this is about making the country more capable of getting the benefits of this whole arrangement, if you wish. And who will do the monitoring of such progress? Kush do ta monitorojë këtë progres apo proces zbatimi? The implementation of the The institutions of the European Union, primarily the delegation here on the ground is reporting on the daily developments. Institucionet e Bashkimit Evropian, kryesisht delegacioni këtu në terren, raporton për zhvillime ditore, por ka shumë institucione në BE që e bëjnë me shumë zell punën e tyre. Ka shumë njerëz në Bruksel që interesohen. Dhe kjo është një nga ato gjërat që për shembull në vendin tim shumë njerëz nuk e kuptonin, por që kur punoja me Brukselin prej shumë vitesh, e kuptova se disa njerëz atje interesoheshin edhe më shumë se njerëzit në vendin tim në administratë. Ndaj ky nuk është një proces pa emocione. Even more than the people back at home in the administration. So this is not a process also without emotions. Është diçka që bëhet nga qenia njerëzore, nga njerëzit dhe ka shumë investim. Dhe shumë njerëz harxojnë shumë orë për Shqipërinë. Duhet më besoni, përfshirë edhe veten time. Many hours on Albania, you have to trust me, including myself. I definitely trust you. Ju besoj, por ka edhe fonde të shtrenjta që i jepni Shqipërisë. Funds that you give to Albania. Po, absolutisht. Për shembull, Fondi i Bashkimit Evropian për mbështetjen e sektorit të buxhetit me 40 milionë euro që do të sigurojnë fonde për buxhetin kombëtar në bazë të procesit të reformave të arritura.
Çfarë do të thotë me fjalë thjeshta? This is exactly what I've told you. So this is a new, let's say, a pilot scheme. Kjo është pikërisht ajo që thash, është një skem pilote për vendet e Ballkanit, e provuar për herë të parë këtu në Shqipëri. Qeverisë do t'i jepen disa fonde për buxhetin me qëllim që të zbatojë disa reforma sektoriale, por do të ketë mbikëqyrje të madhe nga ana e Bashkimit Evropian, përfshirë edhe menaxhimin e parave publike. Scrutiny from the side of the European Union, including the management of public money. So let's say 40 million euros. Pra, 40 milion euro janë të disponueshme, por do t'i marrim vetëm nëse bëjmë detyrat e shtëpisë si duhet. I mean, there is much more money available. Janë më shumë para të disponueshme për periudhën 2014-2019. Janë 650 milion euro vetëm për Shqipërinë, plus 200 milion euro për projekte rajonale. Janë shumë para. For the regional project. This is a lot of money. It is a lot of money, but we have to perform. Janë shumë para, por ne duhet të performojmë dhe të mbikëqyremi. Because if you wish also, it's not abstract money. It's money of the taxpayers. Nuk janë para abstrakte, janë para të taksapaguesve europian. Janë para të njerëzve me emra dhe mbiemra që ja japin këto para Shqipërisë për të ndryshuar për më mirë mënyrën si qeveriset dhe mendoj se ka shumë përgjegjësi nga ana jonë si institucion që i ruajmë ato para dhe ana e Shqipërisë që i merr ato para që të përdoren në mënyrën më të mirë, sipas standardit më të mirë dhe në interesin më të mirë. That it is used in the best way, according to best standards and for the best purposes. In this 600 millions for 650 millions until to the 9. Këto 650 milion euro a kanë përcaktuar institucionet e Bashkimit Evropian fushat kryesore se ku duan ta përqendrojnë ndihmën? Sure, this is one of the main changes in the philosophy of the so-called IPA assistance. Sigurisht, ky është një nga ndryshimet kryesore në filozofinë të ashtu quajturit sistemi IPA. Më parë kanë qenë projekte individuale. Tani, Bashkimi Evropian ka mësuar se ndoshta është më mirë të bëhet një formë sistemi dhe të investohet për ndryshime në sektor të ndryshëm, për shembull, në bujqësi, në shtetin e të drejtës, në punësim. Pra, ajo që duam të bëjmë është të trajtojmë gjërat në mënyrë sistematike, të mbyllim një cikël. Duam të investojmë dhe të jemi të sigurt se në fund të atij investimi do të kemi rezultatet që dëshironim në fillim, sepse ndonjëherë në të shkuarën dhe jo vetëm në Shqipëri, ka ndodhur kudo, ne jepnim para për projekte individuale për rrugët, por nuk ishte e sigurt kush i mbante rrugët, çfarë ndodhte me to etj. Ndaj, në fund, produkti final nuk ishte i cilësisë që do të dëshironim të kishin. So in the end product was not of the quality that we would want to have. Nuk e di nëse e keni dëgjuar historinë në Bruksel, është një histori për të qeshur. U dhan fonde për ndërtimin e një rruge në Shqipëri dhe donin të dinin se çfarë ndodhi. Nëse ishte ndërtuar dhe përfaqësuesi shqiptar që i tregonte delegacionit nga Brukseli, i tha se rruga nuk është ndërtuar ende siç e shihni. Por vini real të vilen atje. Ja ku janë parat. E dini? E kam dëgjuar. E përfytyroni dot. Si që thash, kjo është diçka thellësisht e gabuar, sepse është asistencë që njerëzit po japin njerëzve. Pra, duhet të kemi përgjegjësi të madhe se si I përdorim këto para. Nuk janë para që bien nga qielli, nuk janë para të askushit. It's not nobody's money. And it may have happened even in other countries. Duhet ketë ndodhur dhe në vende tjera, por ndryshimi është se njeriu që e ka bërë duhet të shkojë pas hekurave. Patjetër. Dhe kjo nuk ka ndodhur në Shqipëri. What is even more important, if you wish, is that there are Gjithashtu ajo që është e rëndësishme është se ka struktura dhe institucione, rregulla dhe rregullore që kjo të mos ndodhë. Sigurisht që kur ndodh, shteti ligjor duhet bëj punën e vet, por duhet të investojmë para procesit që ta bëjmë të pamundur që kjo të ndodhë. The entire process before, so to make it impossible for this to happen. And this brings me to the next question. There is an EU project assessment on anti-corruption framework in Albania presented. Kjo më çon tek pyetja tjetër, është një projekt vlerësimi I Bashkimit Evropian në kuadrin kundër korrupsionit, që u paraqit në janar dhe dha rekomandime serioze gjithsej 68 të tilla për politikë bërësit shqiptar dhe institucionet shtetërore që të identifikojnë boshllëqet për forcimin e masave në parandalimin e korrupsionit dhe të nxitet lufta ndaj korrupsionit. Ju vini nga një vend ballkanik si Kroacia, por Shqipëria është ndryshe, siç thatë dhe sipas disa vëzhgimeve, korrupsioni këtu ka qenë më I larti në rajon. Çfarë mund bëjë Shqipëria për trajtimin e këtij problemi që shqetëson realisht shoqërinë?
concerning the society? This was a very serious analysis, and the recommendations are very sound. And I'm very happy. Last night I have received an email from a colleague in the delegation. I think next week the government has actually accepted most of these. Kjo ka qenë një analizë serioze dhe rekomandimet janë shumë të shëndosha dhe unë jam shumë e lumtur sepse mbron mu informova nga një koleg në delegacion dhe qeveria e ka pranuar pjesën më të madhe të këtyre masave dhe do të zbatoj. E kuptoj që problemi i korrupsionit është një problem sistemi dhe duhet trajtuar në mënyrë sistematike dhe ne do të sigurojmë të paktën nga ana e Bashkimit Evropian që të jemi vërtet shumë të rrept kur vjen puna tek trajtimi i korrupsionit, sepse po ta mendoni, korrupsioni humbet lirinë. Taking away your freedom, you as a citizen think or are under impression that you're obliged to give money for services that you have already paid for. You should not. Si qytetar mendon apo ke përshtypjen se je i detyruar të paguash për shërbime për të cilat i ke paguar një herë, por nuk duhet. Keni kontribuar një herë në buxhet për shërbimet që ju sigurohen. Mendoj se e diskutuam gjerësisht këtë. Ajo çka është më e rëndësishme që njerëzit të kuptojnë se së pari është shumë e rëndësishme që institucionet të bëjnë punën e tyre. Po faktori njerëzor? Është shumë i rëndësishëm dhe mund t'i kthehemi shembullit të kryeministrit kroat, që njerëzit të shohin në rastet me emër dhe mbiemër që kjo është diçka që nuk do tolerohet. Is that people see on cases with name and surname that this is not something that will be tolerated. I went to see Hirachi the other day, clear assets control and Vizitova ILDKP ndje, kontrollin e pasurive. Unë kam qenë zyrtare në Kroaci dhe gjithçka që unë zotroja ishte në internet. Kishte një rregullore që kur merrje një funksion publik, të gjitha posedimet e tua bëhen absolutisht transparente në publik në mënyrë që publiku të kontrollojë dhe të di me çfarë ke hyrë në pozicion dhe me çfarë lë pozicionin. Ndaj mendoj se mund të futen edhe disa masa shtesë nëse dëshiron ta fuqizosh shoqërinë, të fuqizosh shoqërinë civile, që të mund të kuptojë dhe të kontrollojë çfarë ndodh. Some additional measures that can be introduced if you wish to empower the society, to empower the civil society to be able to better understand and control what is going on. We do have that institution too, and we do have the law. Ne kemi institucionet, kemi edhe ligjin. Problemi është mënyra se si është zbatuar. Ndonse zyrtarët i kanë deklaruar pasuritë e tyre, apo gjithçka zotrojnë, tek e fundit ka pasur probleme sipas perceptimit publik mbi atë që kanë deklaruar, se çfarë kanë në të vërtetë. How much they really are worth. I know the institution, I know the law. I mean, there are certain things that can be improved as well when it comes to the regulations, to the rules and regulations. E di institucionet, e di ligjin, ka disa gjëra që mund të përmirësohen kur vjen puna tek rregullat dhe rregulloret. Për mua institucioni kritik është prokuroria. Kur gjërat i referohen prokurorisë, këtu fillon procesi i kontrollit nëse disa gjëra janë kriminale apo jo. Kjo është ajo që do të mundohemi të bëjmë, po mundohemi që të rrisin kapacitetet e procedimit publik që ta bëjnë siç duhet punën e tyre. This is what we are trying also to do. We are trying to boost up the capacity of public prosecution to do their job properly. Since we're talking about public prosecution, you might have heard and you know about the famous case of the MP Doshi, what's happening now with the latest development. Që po flasim për prokurorin, duhet ta keni dëgjuar dhe e dini rastin e famshëm të deputetit Doshi që po ndodh ditët e fundit, por jo vetëm, krimi i organizuar gjithashtu. Ka pasur kërkesë nga deputetët e përfshirë në këtë çështje, por edhe politikanë, sidomos të opozitës që kërkojnë hetues ndërkombëtar për këtë rast. Ambasada amerikane e bëri të qartë që kjo është një çështje shqiptare që duhet të zgjidhet së brendshme. Po delegacioni i Bashkimit Evropian çfarë mendon? Albanian case that should be resolved internally. What is the EU delegation state? This is an Albanian case. And we hope that institutions of Albanian state are capable and capacitated to deal with it. Kjo është një çështje shqiptare dhe ne shpresojmë që institucionet e shtetit shqiptar të jenë të afta dhe të kenë kapacitetin për të trajtuar. Ka shumë ndihmë ndërkombëtare, kemi 2 misione për shtetin e të drejtës, Pameka dhe Uralius. Ekspertët tanë janë këtu për të dhënë ndihmë për ata që kanë nevojë. Është shumë e rëndësishme që Shqipëria të nisë të punojë vetë dhe vetëm kjo mund të sjellë rezultatet e vërteta. Ne do të sigurojmë çdo mbështetje nga jashtë, por vetë procesi duhet bërë këtu në Shqipëri, nga institucionet e shtetit shqiptar. Here in Albania by the institutions of the state of Albania. But there is a clear lack of trust between.
Ka një mungesë të qartë besimi mes politikanëve dhe institucioneve. Si mund ta kapërcejmë këtë që t'i lejojmë institucionet të punojnë? Yeah, when you explain it, it sounds like catch-22. You don't know where to start from. But I think after Kur e shpjegon duket si situatë pa rrugdalje, nuk di nga t'ja fillosh, por së pari duhet të lëm prokurorin të bëjë punën e saj. Nuk mund të paragjykojmë asgjë. Shtet ligjor do të thotë që duhet të ndodhë procesi i duhur dhe duhet të lëm institucionet të mbarojnë punën e tyre. We will absolutely monitor to see whether there were flaws in the process, etc. It has to start somewhere. It has to start with one case. Ne do të monitorojmë nëse ka të meta në procese të tjerë. Duhet të nisë diku, duhet të nisë me një rast, do të nisë me një rast, por qartësia do të vijë me rezultatet. Kam dëgjuar për shembull se shumë dyshima apo raste janë dërguar në prokurori dhe nuk janë trajtuar. Kjo është diçka që nuk mund të ndodhë. Nëse LDKP-ja i ka referuar raste prokurorisë, prokuroria është e detyruar ta pushojë çështjen ose ta ndjek penalisht dhe ta shpjegojë pse e pushoi apo pse e ndoqi. Dhe besomni se do të bëjmë shumë përpjekje, do të japim shumë mbështetje. Por do të bëjmë edhe shumë pyetje për të parë nëse është trajtuar në mënyrë të përgjegjshme. A lot of effort, lot of support, but also a lot of questions to see whether this has been dealt with in a responsible way. Prisja të përdorni fjalën trysni për të arritur këtë rezultat. Kjo do të thotë trysni. Edhe përpjekje do të thotë trysni. Talking about the justice reforms, you mentioned a bit earlier, but I want to go more into details into that. It's true that is the talk of the town. Flasim për reformën e drejtësisë që u përmend pak më parë. Dua të hyjmë në detaje. Është e vërtetë se flitet ngados se duhet reformuar sistemi i drejtësisë. Qeveria shqiptare ka qenë e qartë për synimin për reformim, po ashtu partnerët e huaj ndërkombëtar. Opozita është gjithashtu dakord që të ketë reformë të gjyqësorit, por nuk bien dakord për të bërë bashkë për ta nisur procesin dhe për ta formalizuar reformën. Kemi një komision të reformës gjyqësore që nuk po funksionon dhe ka mungesë bashkëpunimi mes shumicës dhe opozitës. Thjesht për t'u dhënë një ide se çfarë po ndodh, majoranca thotë se nuk mund të presim më gjatë nëse opozita nuk dëshiron ta përfundojë këtë reformë. Ne kemi votat dhe mund ta bëjmë vetë. Cili do të ishte skenari i duhur për të realizuar këtë reformë, që të jetë e pranueshme dhe gjithëpërfshirëse për drejtësinë? And we have been voted, we have the votes and we can do it our own. What will be the best scenario to have a proper, acceptable, inclusive justice reform? Skenari më i mirë do të ishte që të gjithë të ishin përgjegjës për qytetarët e tyre. Kjo është shumë e qartë. Ata të gjithë e thonë këtë. That's what they do. But you know, being responsible means really going an extra mile, if you wish. Por të jesh i përgjegjshëm do të thotë bësh më shumë, të përpiqesh të ulesh në të njëjtën tryezë dhe të bësh më të mirën për vendin tënd. Kam thënë diku se ajo çka po ngjet tani në Shqipëri nuk është puna e një njeriu të vetëm, për një parti të vetme apo për një qeveri të vetme. Është punë për një brez të tërë dhe ne për këtë po flasim. Po flasim nëse duam që brezuin, që duhet të ndryshojë gjërat në mënyrë rëndësore. Our generation that has to change things fundamentally. The ad hoc committee is working. Komisioni ad hoc po punon dhe me sa kam kuptuar presim analiza serioze të asaj çka nuk shkon me sistemin në fund të marsit dhe ajo për të cilën kemi kumgullur që në fillim është që ky proces të jetë përfshirës. Përfshirës do të thotë jo vetëm gjithë partitë dhe spektri politik, por gjithë njerëzit që janë të interesuar për këtë, nga shoqëria civile, te gjyqësori dhe profesionet të ndryshme në sistemin gjyqësor. Unë di që ka patur shumë përpjekje për të siguruar këtë përfshirje dhe kuptoj se opozita juaj nuk ka vendosur t'i bashkohet kësaj tryeze. Puna vazhdon. To ensure this inclusiveness, if you wish. I understand that the opposition still did not decide to join this table. The work is going on. I really hope and A duhet të vazhdoj puna pa opozitën? The work go on without the opposition? The work has to go on and opposition should join. I think this is too big. This is too important. Puna duhet të vazhdoj dhe opozita duhet të bashkohet. Kjo është një çështje shumë e madhe, shumë e rëndësishme. Vendi ka nevojë për opozitën. Demokracia e mirë do të thotë që palasunduese dhe opozita ti diskutojnë gjërat. Diskutimi i gjërave është shumë i vështirë për t'u arritur në Shqipëri. Nuk e di pse, por mund të mos jemi dakord për pothuajse gjithçka, por jemi të detyruar të diskutojmë dhe kjo është ajo që po mundohemi të ushqejmë. Kulturën e dialogut. Do thosha kulturën e kompromisit, por e kuptoj se do të ishte e tepërt.
por kultura e dialogut është diçka themelore. A mund të përfituroni një familje ku grindeni gjithkohën? A mund të përfituroni çdo lloj organizmi ku njerëzit nuk flasin me njëri tjetrin? Është e pamundur të arrijeni rezultate. Dhe kjo është ajo që po e dëmton Shqipërinë. Asgjë nuk mund ta dëmtojë më shumë Shqipërinë se vetë shqiptarët. Ndonjëherë kjo është shumë frustruese për gjithë ata që ju duan të mirën, sepse nuk dim si ta shpjegojmë këtë. Në të gjitha vendet e tjera në tranzicion, sigurisht që ka patur qeveri dhe opozit, por ka patur disa gjëra që kanë qenë me rëndësi kombëtare kyçe. Dhe ajo çka është me rëndësi kombëtare kyçe është absolutisht e detyrueshme që të gjithë të jenë rreth të njëjtës tryezë. Albania is not all that special. That's democracy in the end Exactly, of the day. exactly. But there were certain things that were of key national interest. And what is of key national interest, it's absolutely obligatory in a sense for everybody to be around the same table. We'll see if that will happen, but I want to know. Do ta shohim nëse kjo do të ndodhë, por dua të di cili është angazhimi i Bashkimit Evropian në reformën e gjyqësorit. Thjesht e ndiqni? No. We have Eurelius mission. You know that from the Council of Europe, Venice Commission is there. We are with the reform from the very, very beginning, and Jo, kemi misionin e Eurelius, Komisioni Venecias. Jemi me reformën që në fillim. Jam bërë disa analiza para përgatitore. Ekspertët tanë janë në institucione dhe monitorojnë gjithçka që ndodh në komision. Ndaj misioni ynë aty është një ndër asistencat kryesore që ka komisioni për punën e tij. There is one of the key assistances that the committee has for its work. Do you have any deadline when this? A ka ndonjë afat se kur duhet përfundojë kjo reformë? There is an internal deadline when it comes to legislation, internal deadline by the end of this year. Kur flitet për legjislacionin, është një afat i brendshëm që është fundi i këtij viti dhe ky është një afat shqiptar që na është shpjeguar nga personat përgjegjës. Por ne afati vërtet do të jetë zbatimi, pra është diçka e vendosur nga vendi. Kur ligjet të kenë ndryshuar dhe i gjithë sistemi të jetë organizuar në mënyrë të ndryshme, do të duam të shohim zbatimin e ligjeve. Laws are changed and the whole system is, if you wish, tuned in a different way. What we want to see is the implementation of laws. You said the process should go on and the opposition should go. Ju thatë se procesi duhet vazhdojë dhe opozita duhet i bashkohet, por në këtë moment opozita po bën një bllokim të heshtur të parlamentit, nëse mund ta them kështu. Nuk marrin pjesë në punën e komisioneve parlamentare, po protestojnë dhe kërkojnë dorëheqjen e kryetarit të parlamentit. Si mund të ndodhin këto gjëra të gjitha bashkë? So how can these things happen both together? I was not elected by Albanian citizens to represent them. But when I elect people to represent them, this is what I expect. Unë nuk jam zgjedhur nga qytetarët shqiptar për t'i përfaqësuar ata, por kur i zgjedh njerëzit të më përfaqësojnë, kjo është ajo që pres dhe mendoj se kjo është baza e demokracisë. Është shumë e rëndësishme që kushdo në këtë vend ta kuptojë se ka mënyra për të luftuar betejë politike. Political battles are fought everywhere. Parliaments around the world look very differently. Betejë politike bëhen nga do, e parlamentet në gjithë botën janë shumë të ndryshme. Ka disa parlamente që janë jashtëzakonisht civil dhe të mërzitshëm, ka të tjerë ku ka debate të nxehta, por ka të bëjë me debatin. Që të mos heqësh dorë nga argumenti yt duhet të debatosh. Dhe vetmja mënyrë për këtë është që të angazhohesh në debat. You can do it is if you are engaged in a debate. So I think it's very important. Ndaj mendoj se është shumë e rëndësishme edhe për publikun që të ushtrojë trysni mbi atë që ka zgjedhur, që kushdo të bëj punën e vet, që në fillim këmbgulën për gjithë përfshirjen e këtij procesi, sepse siç ju thash, kjo është puna e një brezi dhe nuk është e qëndrueshme nëse vetëm një grup apo një pjesë të shoqërisë implementon diçka. Shteti ligjor është për çdo dhe kushdo duhet marrë pjesë në diskutimet mbi shtetin ligjor për të mirën e tyre. Rule of law is something for everyone, and everyone should take part in discussion about the rule of law, for the benefit of themselves, if you wish, as well. On the other hand, you have the citizens that you say that they should put more pressure, but there are always political affiliations. Ju thoni se qytetarët duhet të ushtrojnë më shumë trysni. Por ka dhe afri politike, ata ndjehen të lidhur me partitë dhe kanë vështirë ta bëjnë këtë. Realiteti i vetëm që ata ndeshin çdo ditë është sistemi korruptuar i drejtësisë, i gjykatësve. Atyre u duhet paguajnë për shërbime apo për zbatimin e shtetit të së drejtës. Mendoni se mund të rivendoset besimi i publikut? The implementation of rule of law. Can this public trust be ever
priesthood, do you think? Yes. Po, ka ndodhur në shumë vende. Po si, kur duhet ndodh? When can they expect it? We talked about it earlier. It's a culture of impunity that I think is still Folëm më parë për këtë. Kultura e pandushkueshmërisë është ende shumë e gjallë, ndaj duhet i jepet fund. Ne kemi vendosur shtetin ligjor si një zë në çdo takim që kemi pasur me ambasadorët e vendosur këtu dhe që prezantojnë vendet e tyre në Tiranë. Ajo çka vendet anëtare të Bashkimit Evropian, por edhe kushdo që do të mirën Shqipërisë pret, është zgjidhja e çështjeve në nivelet e larta. Besimi nuk mund të rindërtohet nëse ndiqen vetëm nivelet të ulta dhe të mesme të shërbimit publik për ca mira lek. High-level cases are tackled. Trust cannot be rebuilt if it's only some, middle or low-level civil servants that are chased for a few thousand lakhs. Ata që nuk kanë para të paguajnë gjykatësit. Exactly. What has to happen, somehow one of the things that are a bit confusing to me, or were a bit confusing to me when I came. Pikërisht. Një nga gjërat që më u disi kur erdha këtu ishte se kisha ndjesinë se shoqëria drejtohet me fjalë. Shoqëria nuk mund të drejtohet me fjalë, për mua nuk do të thotë asgjë. Fjalët nuk duan të thonë asgjë. Është policia, është prokuroria, është gjyqësori, dhe nëse këta e bëjnë si duhet punën e tyre, besimi do të rindërtohet, por mendoj se jemi në fillim të këtij procesi. But I think we are, if you wish, at the beginning of that process. They say that it takes 6 months to change. Thonë se duhen 6 muaj për të ndërruar sistemin politik, 6 vjet për të ndryshuar sistemin ekonomik dhe 60 për të ndryshuar shoqërinë. Shpresoj të mos presim kaq shumë, por zakonet është vështirë të ndryshohen dhe gjithashtu ka shumë njerëz me shumë interesa dhe këto interesa do të preken. Na presin procese serioze dhe të komplikuara, por siç e thash më parë, ka ndodhur kudo dhe do të ndodhë edhe në Shqipëri. It happened everywhere and it will happen in Albania. There have been some reforms that the current government majority has already implemented. Majoranca aktuale ka zbatuar disa reforma, por ka pasur shqetësime nga opozita, sidomos se është shkelur ligjin në disa raste, apo se po ndëshkohen vetëm njerëzit më të pafuqishëm, qytetarët e thjeshtë, që nuk punojnë dot me sistemin. A ka ndonjë shqetësim delegacioni i Bashkimit Evropian lidhur me reformat aktuale të zbatuara nga qeveria? Does EU delegation have any concerns when it comes to the current reforms implemented by the government? Nëse mund më jepni një shembull. Energjia elektrike. To pay the electricity that you consume is rule of law. And I think we all agree on that, including the opposition. Të paguash energjinë që konsumon është shtet ligjor dhe mendoj se të gjithë jemi dakord me këtë, përfshirë dhe opozitën, sepse energjia elektrike që dikush e përdor pa e paguar është energjia elektrike që dikush tjetër paguan për të, pra fqinji përdor fondet e fqinjit. Mendoj se është një gjë e qartë. Të gjithë duhet të paguajnë për shërbimet që marrin. Se si zbatohet kjo është diçka që mund ta diskutojmë. Is something that we can talk about. And what I have heard is that those who are most, if you wish, impoverished are actually paying. Kam dëgjuar se ata që janë më të varfër në fakt paguajnë. Përqindja e pagesës së detyrimeve nga pensionistët është më e larta në vend. Nëse ka grupe shumë të cënueshme në shoqëri, është detyrimi i qeverisë të kujdeset për ta dhe të shohë se si trajtojnë njerëzit që thjesht nuk kanë mjete. Por nëse dikush që ka në pronësi një kompani nuk paguan energjinë elektrike, apo dikush që ka mjaftueshëm për të bërë një jetë mirë nuk paguan energji elektrike, kjo nuk duhet toleruar. People who simply don't have means. There are safety nets of different sort. But if someone who is owning a company is not paying electricity, or someone who has enough to live a good life is not paying electricity, this should not be tolerated. Yes, but is it prison the final? Po, është burgu destinacioni i fundit për dikë që nuk ka mundësi? Yeah, I really cannot comment on, Po, por nuk mund të komentoj. Do doja të kisha një rast specifik që të komentoja. Do të hyjmë më shumë në detaje në pjesën e tretë të intervistës. Një shkëputje shumë e shkurtër publicitare, mos e humbisni këtë intervistë të sinqertë, të hapur, të drejtë për drejtë të ambasadores së Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlahutin. Pas pak rikthehemi. Jemi rikthyer në pjesën e tretë të intervistës me ambasadoren Vlahutin. Ambasador Vlahutin,
Bashkimi Evropian ka vendosur të investojë 4 milionë euro për ndërtimin e pallatit të drejtësisë. Dhe me sa duket ka probleme me projektin, nuk arrita të mësoj më shumë. Mundova të marr informacion nga Ministria e Integrimit dhe Drejtësisë, por si gazetare në fund mësova se projekti nuk pëlqehet, nuk e di shkakun. Shpresoj që ju e dini cili është problemi. What I could learn is that there are some problem that the project is not liked, or I don't know the real reason. I hope you do know. What is the problem there? I think you have partial information, and probably because you were not given the proper information. Mendoj se keni informacion të pjesshëm, ndoshta nga që nuk ju kanë dhënë informacionin e duhur. Janë më shumë se 4 milion dhe është një projekt që ishte në radhë, por u rishqyrtua sepse ndërkohë pati disa çështje më të ngutshme që duheshin financuar. Thjesht për informacionin tuaj. Nuk mund ta njoftoj ende publikisht sepse ende po bëjmë analiza, por po mendojmë të investojmë fonde serioze në zonat që u përmbytën, sepse aty duhet bërë shumë punë për parandalimin e përmbytjeve. Because there's a lot of work that has to be there to prevent flooding, etc. So there was sort of a regrouping of finances, and at the moment the assessment was that Albania është një rigrupimi i financave dhe për momentin vlerësimi është se Shqipëria ka mjaft ndërtesa dhe institucionet mund të akomodohen. Ishte një vendim i përbashkët se në këtë momente duan më shumë investime për diçka që është shumë afër njerëzve dhe ne mendojmë të përdorim disa nga këto fonde për të trajtuar çështjet më të ngutshme. In this case we are considering of using some of those funds to tackle issues that are more pressing, if you wish. Pra nuk do të ketë një pallat drejtësie. At this moment, we have together concluded that there are more pressing issues to be tackled, as I told you. Në këtë çast kemi konkluduar se ka çështje më të ngutshme që duhen trajtuar, siç u thash, dhe mendoj kryesisht për përmbytjet. Shumë njerëz humbojnë gjithçka dhe një pjesë e problemit ishte infrastruktura, ndaj duam të investojmë në parandalimin që gjëra të tilla të mos ndodhin më në të ardhmen. Duam të veprojmë në mënyrë parandaluese dhe të përdorim fondet e disponueshme për të ndihmuar njerëzit. To help people who were we're still talking about funds. Last year, media reported an investigation regarding a tender. Me që po flasim për fonde, vitin e kaluar media raportoi një hetim lidhur me një tender në projektin Euralius 4, që u mbajt në maj 2014 me një vlerë 4 milionë euro që u fituan nga një kompani gjermane. Cili ishte rezultati i këtij hetimi? I think the investigation by Olaf is still going on. There were two referrals to Olaf, one by a person who thought that this was not the just Hetimi nga Olaf vazhdon. Ka patur 2 referime në Olaf. Njëri nga një person që mendonte se ky nuk ishte vendimi i duhur, ndërsa i dyti ishte nga Delegacioni, sepse duhet ta kuptoni se procedurat në Bashkimin Evropian për këtë janë jashtëzakonisht të rrepta dhe ka shumë rregulla sipas të cilave segmentet të caktuara vendosen nga njerëz të ndryshëm. Ndaj është e pamundur që një njeri të vendosë për të gjithë procesin. Giving a tender is decided by different group of people and there is huge scrutiny. Kur jepet një tender në çdo segment, vendoset një grup i ndryshëm njerëzish dhe ka mbikëqyrje të madhe. Mbikëqyrja e fondeve në Bashkimin Evropian është shumë serioze, por nëse ka dyshime, është gjithmonë me vend të kesh një institucion plotësisht të pavarur që kontrollon për të sjellë qartësi. Kjo ka rëndësi. Për momentin mendoj se Olaf po mbaron. Nuk është hetim penal, por një analizë procesi dhe pasi të marrim fjalën përfundimtare, do të bëhet publike. And once we have their final word, of course it will be made public. But the project is Po projekti është ndalur? No. Jo, Euralius vazhdon. That is ongoing now. Më vonë do të mësojmë rezultatet. Of this, it was, somebody thought that the procedure, it's inquiry. A keni pasur shqetësime, a ju kanë paralajmëruar se në Shqipëri apo dhe në delegacion ka pasur probleme në shkuarën me fondet, me transparencën, me mënyrën se si ato janë përdorur? Had problems in the past with funds and the transparency, the way they have been used? No. I have to be very honest. And colleagues from Olaf came here for something minor. Jo, duhet të jem e sinqert. Kolegët e Olaf erdhën këtu për diçka më të vogël para disa javësh dhe na thanë se Shqipëria është në rregull me regjistrat e tyre. Ka vende të tjera që janë më të komplikuara dhe të vështira, por personalisht, nëse ka edhe një fije dyshimi, gjithnjë ftoj një institucion që tetoj dhe të sigurohemi se gjithçka bëhet sipas procedurës. I would always invite an institution that is there to look into things and make sure that everything is done according to the procedure. One of the reasons why
Kur flasim për fondet e EB-s, thuhet ndonjëherë se duhet shumë kohë për t'i marrë dhe kjo ndodh pikërisht sepse procedura është e vështirë. Ka shumë procese kontrolli dhe duhet shumë kohë, por është më e drejtë dhe më e qartë. Cumbersome in a sense that there are so many checks and balances that the whole process takes a bit more time, but is, I think, far more fair and clear. EU has been one of the biggest contributors when it comes to help. Bashkimi Evropian ka qenë një ndër kontribuesit më të mëdhenj kur vjen puna te ndihma financiare. Në periudhën 2007-2013, Shqipërisë është dhënë një shumë prej 94 milionë eurosh në vit. Mendoni se impakti i një ndihme kaq bujare ka qenë i duhuri, ai që prisnit? The appropriate one, the one that you expected from this project. First, I think EU is by far the biggest donor. And I think that's clear to everybody. Mendoj se Bashkimi Evropian është donatori më i madh dhe kjo është e qartë për të gjithë. Për impaktin, nuk kam qenë në Shqipëri, ndaj nuk e kam të lehtë të gjykoj çfarë ndryshime të mëdha kanë ndodhur, por të gjitha analizat që kemi bërë tregojnë sepse na duhet edhe ta ndjekim me çurinë se parat janë shpenzuar mirë, por mund të diskutojmë edhe për nevojat. Për shembull, një fond shumë i madh ka shkuar për sistemin e menaxhimit të ujit. Jetojmë në një vend që ka rezervat e treta në botë të ujit dhe ende kemi bolierë në ndërtesa në kryeqytet. Çka do thotë se mungon infrastruktura bazë dhe duhet ndërtuar. We're going to water management system. We live in a country that I think has third reserves of water in Europe, and you still have water tanks on the buildings in the capital, which means that there is some basic infrastructure that is lacking. Prandaj thash që në fillim se duhet të jemi të drejtë me Shqipërinë dhe shqiptarët sepse piknisja ishte e ndryshme nga shumë shtete të tjera që kanë kaluar të njëjtin proces tranzicioni. Prandaj shumë para janë shpenzuar për shërbimet bazë dhe për të parë zhvillim duhet vish në nivel të barabartë me të gjithë për të parë se si po zhvillohesh, krahasuar me të tjerët. And to see the growth, you have to come to a level field with everybody else to see how you are growing in comparison to everybody else. Let's see the 600 million that are coming as well, if they will make a bigger impact. Le të shohim nëse 650 milionë euro do të bëjnë një impakt më të dukshëm. Ajo çka u mungon qytetarëve të thjeshtë shqiptarë është se nuk shohin ndonjë ndryshim në realitetin e tyre. In their own reality. You are absolutely right, and this is one of my the main things that I'm thinking about. Keni plotësisht të drejtë. Kjo është një nga gjërat kryesore që mendoj pothuajse çdo ditë. Si t'u shpjegoj çfarë po ndodh dhe pse po ndodh qytetarëve të Shqipërisë, jo vetëm këtu në Tiranë, por kudo në Shqipëri. Fatkeqësisht nuk kam patur shumë kohë për t'u udhëtuar, por dua të shkoj dhe të takoj shqiptarët dhe të flas me ta kudo që jetojnë në këtë vend. Pas zgjedhjeve vendore, mendoj se do të jetë më lehtë komunikoj në nivel vendor dhe një pjesë të vëmendjes time dua t'ja kaloj nivelit vendor sepse aty do të ndodhin ndryshimet. I hope it will be a bit easier to also communicate to the local level, and I want to shift to a lot of my attention to the local level, if you wish, because this is where the change is going to happen. But meanwhile, I'm sure you'll be busy in Tirana with the executive level, because we have elections and we have. Por ndërkohë jam e bindur se do të jeni zë në Tiranë me nivelin ekzekutiv, sepse do të kemi zgjedhje dhe kemi diçka që është shkak për shqetësim, mungesën e dialogut politik. Ju e pat javën e kaluar me mbledhjen e eurodeputetëve, ju ishit atje. Ju pash në një çast kur kishte debate të nxehta. Ai kuptuat çfarë ndodhi aty dhe a mund ta ndryshojmë qasjen, qëndrimin? Went on there, and can we really change the approach, the attitude in these meetings? I think you must. I think you must, because this is the only way that everybody can really then work for the benefit of Albania. Them se duhet, sepse kjo është vetmja mënyrë që të punohet në të mirë të Shqipërisë. Ishte shumë interesante, tani do t'rregojmë pak sa emotive, por parlamentarët evropian erdhën me gjithë zemër. Ata janë në atë komitet pikë së pari sepse interesohen. Ata erdhën në Shqipëri sepse interesohen dhe donin vërtet të mësonin se çfarë është bërë mirë, çfarë është bërë keq. Gjithçka që ndodh në çdo vend, sidomos në një vend që kalon në tranzicion. Pastaj ajo që ndodhi nuk ishte shkëmbim konstruktiv opinionesh. Unë kisha parë këtë gjë më parë, disa nga komuniteti i luton kolegëve shqiptar të parlamentit bënin më shumë, të shkonin më tej, të angazhoheshin vërtet në dialog, por në atë moment mendoj se nuk ishte e mundur. And for me, I've seen this already. Some people from the committee haven't. And they also pleaded
to the colleagues from the Albanian parliament to, if you wish, do a bit more, go a bit further, really engage in a dialogue. Nuk e di ju që jeni profesioniste, por po të isha qytetare, pas një minuta ulërima do ta mbyllja televizorin. Nëse do të më angazhosh në dialog, duhet të flasësh me mua. Po përpiqem të mendoj si ta nxisim këtë dialog. Dhe po mendojmë që ndoshta kolegët nga Parlamenti Evropian të vinë për të treguar si bëjnë gjërat në mënyrë bipartizane. You need to talk to me. And I'm really struggling in trying to think how we can help foster this dialogue. And I think one of the things that we are thinking of is from the colleagues from the European Parliament, if they can maybe come and show how things are done in a bipartisan fashion. Mendoni se kemi nevojë të na tregojnë? Not shown, but just to transmit the experience. Jo të tregojnë, por thjesht të transmetojnë eksperiencë. Ka patur situata shumë të vështira edhe në vende të tjera, por në të mirë të vendit duhet të këmbgulësh te dialogu. To go back to that meeting, there was no common statement. Ti kthehemi atij takimi, nuk pati një deklaratë të përbashkët nga të dyja partitë në fund. A është ky një problem serioz për agjendën e integrimit në Bashkimin Evropian? EU integration agenda? No, in that sense that it will stop or hold the agenda. It's a serious problem for Albania. Jo, nuk do ta ndaloj dhe nuk do ta pengoj agjendën, por është problem serioz për Shqipërinë që njerëzit që shërbejnë në parlament nuk rënë dakord. Ka nivel të lartë dakordësie deri në 80-85%, për tekstin është rënë dakord, për pjesën tjetër 20% do të punohet. Janë vetëm dy vende të tjera ku marrëveshja nuk është arritur: Turqia, Serbia dhe e treta është Shqipëria. Kjo është gjë e keqe për vendin, se një nga gjërat që duhet i përçoni Evropës është se jeni të gatshëm. Asnjë sakrificë nuk është e madhe për atë që do të arrini. You are willing and you are ready. Exactly. And none of that. No sacrifice is big enough for what you will achieve. But for what you understood in those debates, the 20%. Por nga ajo që kuptuat nga debati, 20% që nuk u arrit ishte nga majoranca, nga opozita apo nga të dyja palët, të cilat mund të kishin bërë më shumë. From the opposition side, or they both could have done more. It was about some really specific names, specific cases, etc. And the practice of European Parliament is such that when they go for common, if you wish, resolutions or common statements. Nuk është puna për emra të veçantë dhe raste të veçanta. Praktika e Parlamentit Evropian, kur jep rezoluta apo deklarata të përbashkëta, është që të bëhet në mënyrë parimore. Opozita ishte e pakënaqur se kishte shumë ministra që prezantuan në fillim dhe parlamentarët evropianë përpoqen që të shpjegonin se kjo është një praktikë e zakonshme, por nuk është praktikuar më parë në mbledhje të tilla në Shqipëri, por nuk mund të gjykoj pasi ishte era ime e parë. Por kështu është demokracia. Dikush është në qeveri, dikush në opozit, të dyja na duan, kështu funksionojnë gjërat. Dhe nëse mund të jepet një këshill se si të ndreqet dialogu dhe çfarë të bëhet, jemi të gatshëm ta bëjmë. Can give any advice on how to try and mend this dialogue and what to do and how to help. We are all more than willing to do so. But political dialogue is one of the main criteria, the Copenhagen criteria. Megjithatë, dialogu politik është një nga kriteret kryesore të Kopenhagenit, sidomos kur vjen puna për zbatimin e akik komuniter dhe gjithë kërkesat që na duhen për procesin e Bashkimit Evropian. Është një problem që e keni gjetur këtu dhe shpresoj të mos e lini këtu, por a mund ta ulë shpejtësinë e procesit mungesa e dialogut politik? Nëse grindjet politike vazhdojnë, reformat nuk mund bëhen siç kërkon BE-ja. Create, let's say, or lower the speed of the process of the EU integration if the political fight continues. The reforms cannot be done in the way that the EU requires. It's not only about the reforms. It's about the image of Albania. It's about how people perceive you. Nuk ka të bëjë vetëm me reformat, por me imazhin e Shqipërisë, se si u perceptojnë njerëzit. Jeni demokraci serioze apo jo? Siç u thash, Shqipëria nuk është unike sepse ka probleme kudo, por sepse njerëzit flasin në nivele të ndryshme dhe kjo dëmton qytetarët. Lëreni BE, nuk ka të bëjë me BE, por me ju. Juve ju duan njerëz që vërtet dëshirojnë të ndalin për një çast interesat e tyre, interesat e partive dhe të vazhdojnë me interesat e njerëzve dhe të shoqërisë. It's about you. And what you need are people that are really willing to, for a moment stop with their interests or party interests or whatever and move on with really the interests of a state and the society.
On 24th of March, Në 24 mars do të zhvillohet dialogu i nivelit të lartë, do të marrë pjesë komisioneri Han dhe shpresohet mos përsëritet skena me debate si ajo e europarlamentarëve. Do të jetë i pari dhe për ju dhe për Han. Do të jetë i pari për mua dhe për komisionerin Han. Cilat janë pritshmëritë, cila është agjenda? I mean, we go through the key priorities and we discuss the progress of Albania and what still needs to be done. It's 1 hour. Do të shojmë përparësit kyçe. Do të diskutojmë progresin e Shqipërisë dhe çfarë do të bëhet. Është 1 orë gjysmë shkëmbim mes komisionerit, qeverisë dhe opozitës dhe shpresojmë të arrijmë të trajtojmë të gjitha çështjet me rëndësi që janë në agjendë. Siç u thash, përparësit kryesore, kërkesat themelore që kërkojnë Shqipërisë për reforma dhe zbatim, që të kalojmë në stadin tjetër. Do të ketë komisioneri takime të tjera? Është koreografia e zakonshme. Jam e lumtur që do të vi dhe do ta kemi pak më gjatë, kështu që ditën që do transmetohet kjo intervistë në televizion, ai do të ketë mundësi ta shoh pak qytetin. Interview on television, he will have an opportunity to do a bit of sightseeing. This is great. Ku do të shkoj? He will meet ambassadors of European member states, which is also very. Do takoj ambasadorët e shteteve europiane në një pjesë të rëndësishme të vizitës, do të takoj përfaqësues të shoqërisë civile e të komunitetit të biznesit. Një nga gjërat që personalisht më lumturojnë dhe më bëjnë më të fortë është një grup ambasadorësh, kolegë nga shtetet anëtare, është një grup njerëzish me synime shumë të mira, punojmë ngushtësisht së bashku. Dhe shpresojmë që vullneti i mirë dhe dëshirat e sinqerta që kemi për Shqipërinë të priten me dialog nga pala tjetër. We hope that in a way goodwill and sincere wishes for Albania that we all have will be met with equally responsible dialogue from the other side. Has the delegation already A ka hartuar delegacioni një mesazh që do ta përcjell komisioneri Han gjatë vizitës në Tiranë? when he's visiting Tirana? Oh, but Commissioner Hahn will craft his own message. But in a way, the message. Do ta përgatisë vetë mesazhin e tij, por mesazhet nuk janë të komplikuara, janë të thjeshta. Ne jemi këtu që të ndihmojmë reformat, disa gjëra themelore, së pari shteti ligjor që përfshin disa elementë si luftën kundër korrupsionit, luftën kundër krimit të organizuar, reformën e gjyqësorit. Duhet të ketë një reformë të administratës publike. Këto janë themelet mbi të cilat do të ndërtohet gjithçka tjetër. So these are the basics on which everything else will be built. There are these famous 5 priorities that every Albanian hears. Janë 5 prioritetet e famshme që çdo shqiptar i dëgjon kur vjen puna te procesi i integrimit në Bashkimin Evropian dhe e din që ka të bëjë me administratën, me forcimin e pavarësisë institucioneve, gjyqësorit, luftën kundër korrupsionit, krimit organizuar dhe minoritetet. Kur mbani mbledhjet e dialogut të lartë, shqyrtoni çdo prioritet për të parë çfarë është bërë? When you have this high-level dialogue, do you go by each priority and discuss what has been done? Yes, I mean it's about implementation of what has been required. And this is, if you wish, a core part of the dialogue. But Ka të bëjë me zbatimin e asaj që është kërkuar dhe kjo është pjesa themelore e dialogut, por dua që njerëzit ta kuptojnë se nuk është vetëm ajo. Kjo është shtylla e sistemit. Shteti ligjor nevojitet për gjithçka, por në të ardhmen do të diskutojmë edhe gjëra të tjera. Personalisht dua të shtoj një çështje shumë të rëndësishme në këtë debat, që është siguria ushqimore. Çfarë ushqimi ham? Edhe unë me ju që jetojmë në Shqipëri, si drejtohet sistemi? Marrin njerëzit shërbimin më të mirë për atë që paguajnë? Me together living here in Albania, how the health system is run. Are people getting the best services for what they pay for? There are many things. If you wish, everything in the society in a way needs to change or reach another standard. Ka disa gjëra në shoqëri që duhet të ndryshohen për të arritur standarde të tjera. Një nga gjërat për të cilat personalisht do të doja të punoja është trafiku. Është një nga gjërat që më ka tronditur kur erdha. Njerëzit duket sikur nuk shohin kur kalojnë rrugën. Për mua është e pabesueshme. E kuptoj se ka një lloj akomodimi për ata që ngasin makinat, ata që kalojnë rrugën, por për një tuaj është e frikshme. But for a foreigner it's scary. E ngisni makinat? No, I don't. Jo. Keni frikë apo? I don't drive. I don't have a driver's license. It's funny, but it's true.
Nuk kam patent, por njëherë më deshën 7 minuta për të vendosur për të kaluar rrugën në këmbë përballë delegacionit sepse kisha frikë. Asnjëri nuk respektonte vjet e bardha. Ndaj është diçka për cilën dua të flas më shumë sepse rregullat nuk janë për të lënduar njerëzit, por për të mbrojtur ata. Për mua është e pabesueshme që njerëzit në makinë nuk ndalojnë në vjet e bardha sepse dikush me një fëmijë mund të kalojë apo një i moshuar. Duhet të kujdesesh për njerëzit që jetojnë në të njëjtën rrugë. Because somebody with a child can be crossing the zebra, somebody who is old can be crossing the zebra. You have to take care of people who live in the same streets as you. What will be the final outcome of the high-level dialogue? Cili do të jetë rezultati final I dialogut të nivelit lartë? Recommendations that we then follow on, but you need to understand this is one instance when the commissioner comes here to see that. Rekomandimet që kemi dhënë, por duhet ta kuptoni se ky është një rast kur vjen komisioneri për të ulur me të gjithë. Por ne punojmë çdo ditë. Është një proces me shumë shtrese që ndodh 20 orë në ditë. Është një proces që po përgatitet. And it's a process that is gearing up. One of the key issues as well that is being Një nga çështjet kyçe që debatohet dhe pati një deklaratë nga zëvendës kryetari I grupit parlamentar socialist Balla është se ndoshta në vjesht do të hapen negociatat, por opozita nuk e beson, thotë se jemi larg. Keni ndonjë ide apo e dini se kur do të nisin negociatat? Do you have any idea or do you know when the invitation to open the negotiation will happen? It's absolutely premature to discuss it because, for example, the high-level dialogue is going to be one referral point, if you wish. Then a number of things that have to be. Është e parakoshme që diskutohet sepse delegacioni I nivelit të lartë do të jetë një pikë referimi. Ka shumë gjëra që duhen reformuar dhe zbatuar dhe ka ingredientë të tjera për atë lloj vendimi. Është një proces që kërkon ritme të ndryshme për vendet të ndryshme. Varet nga rrethanat. Gjëja e parë që duhet të ndodhë është që komisioni të japë një opinion pozitiv. Pastaj kalon në Këshill, debatohet nga shtetet anëtare, ka disa hapa para se të nisësh negociatat. Before you actually start negotiations. In some countries it took 2 years, in some countries it took 5 years, and it really depends on the country. And the specifics and the problems. Yeah, yes. But what it depends on, and this is what I think European Union has learned in the process, it depends on the implementation of the reforms. Në disa vende janë dashur 2 vjet, në disa 5, varet nga vendi dhe zbatimi I reformave. Nga provat se jeni të aftë si shtet të drejtoni institucione sipas praktikave më të mira europiane. Negociatat vetë do të jenë shumë interesante për Shqipërinë. Është një makineri e madhe, kur hyn, nuk thesh dot pas. Nuk del dot, thjesht lëviz dhe ndryshon gjithçka. Por është një periudhë shumë e rëndësishme kur ju aftësoheni për të negociuar. Që të negociosh, duhet të dish çfarë po negocion, kush negocion. Ju duhen aftësi dhe njohuri që të uleni në tryez me BE-n. In order to negotiate, you have to know what you are negotiating, who is negotiating. You have to have the skills and the knowledge to sit around the table with the EU. Will the elections, the local elections of 21st of June, A do të jenë zgjedhjet vendore një test për të vendosur datën hapjes negociatave? To open the negotiations or not with Albania? One of the tests. You know that elections in Albania have always been an issue. The standards that were not optimal or up to what the EU would appreciate to see and what Albanian citizens deserve. Njëri nga testet. E dini se zgjedhjet në Shqipëri kanë qenë gjithë një problem, standardet nuk kanë qenë optimale siç dëshiron të shohë BE-ja dhe siç e meritojnë qytetarët shqiptar. Këto zgjedhje personalisht I shoh si mundësi e madhe që partit të marrin seriozisht futjen e njerëzve më të mirë në lista. E shoh në fakt se ka një balancë regjinore dhe jam shumë e lumtur për këtë. Shpresoj se do të ketë më shumë gra në ato lista dhe I bëjmë thirrje udhëheqësve partijak të fusin njerëzit më të mirë. Njerëz pa të kaluar kriminale, pa lidhje me veprimtari kriminale. Niveli vendor është me rëndësi thelbësore se aty jetojnë njerëzit. Jeta jote varet nga funksionimi I komuniteteve vendore dhe është absolutisht rëndësishme që njerëzit e panjollosur të marrin pjesë në zgjedhje. And it's absolutely important that people who are impeccable, if you wish, are running at those elections. There is a debate, and I'm sure you know about it, decriminalization. Ka një debat për dekriminalizimin dhe një rezolut parlamentare të 24 dhjetorit kaluar
si dhe një debat të politikës se si duhet bërë, çfarë nënkupton në të vërtetë dekriminalizimi, sepse flitet për dekriminalizim të parlamentit. Ju si e kuptoni këtë proces? And everything else. How do you understand this process? First of all, I think this decriminalization of parliament is a somewhat it's not precise enough. I mean, it means that the parliament is criminal and then you have to decriminalize it. I don't think it's true. Para së gjithash mendoj se termi dekriminalizim nuk është i saktë. Parlamenti nuk është dekriminalizuar dhe duhet dekriminalizuar. Nuk mendoj se është e vërtetë. Mendoj se në parlament ka njerëz që janë absolutisht të respektuar. Of people who have either criminal records or are engaged in any sort of criminal activity or are trying to get. Ne po flasim për çlirimin e shërbimit publik përfshirë parlamentin nga njerëzit me të kaluar kriminale apo të angazhuar në çfarëdo lloj veprimtarie kriminale apo që mundohen të marrin përfitime nga këto veprimtari. Njerëzit që shërbejnë duhet të shërbejnë. Nuk ka të bëjë me interesin e tyre, por me interesin tuaj. Nuk ka të bëjë vetëm me parlamentin, është diçka shumë e rëndësishme dhe të gjithë duhet të kuptojnë se nuk ka përfitim në këtë botë që të justifikojë pasjen e diçkaje të tillë në listë. It's very important to regain the trust of the people as well, the trust we discussed, and to është shumë e rëndësishme të rifitohet besimi i njerëzve. Besimi që diskutuam dhe të krijohet mundësia që të zgjidhen më të mirët. Shqipëria është në një moment historik shumë të rëndësishëm dhe nuk do të ketë shumë momente të tilla në të ardhmen. Është një pikë kthese që do të bëhet një gjendje që do të mundsojë bashkimin me Vjen, me familjen e demokracisë europiane. Joining the union, if you wish, joining the family of European democracies as we know it. So I think it's very important that Pra, është shumë e rëndësishme që njerëzve t'u jepet mundësia. Njerëzit kanë të drejtë të votojnë, por duhet t'u jepet edhe mundësia nga udhëheqësit e partive që të votojnë për më të mirën dhe shpresoj se kjo do të ndodhë. Por këtë bëjmë thirrje, që tani derisa të bëhen zgjedhjet. From now until the elections themselves. I have had in this studio many debates about decriminalization and I have had politicians who believe in that, are optimistic. Ka pasur shumë debate edhe në këtë studio për dekriminalizimin dhe ka politikanë që besojnë, që janë optimistë se diçka do të bëhet, të tjerë që thonë se nuk është e mundur, si janë udhëheqësit partijak, ata që kanë zgjedhur kë kemi sot në qeveri, në parlament, në institucionet shtetërore. Ka një inkriminim ligjor, por dhe moral. Si do të ndahen këto të dyja, si do të përcaktohet? Duhet jetë faktor përcaktues për zgjedhjet vendore? How will that be divided? How that will be determined and should be determined as a determined factor for the 21st June elections? There was a lot of debate about this, especially when it comes to the parliament, a lot of questions, whether you can really just Ka shumë debate për këtë, sidomos për parlamentin, nëse mund të merret një grup i veçantë dhe të vihet në një mbikëqyrje të ndryshme nga pjesa tjetër e shoqërisë, çka është e diskutueshme nëse bëhet apo jo. Për mua është pyetje me dy përgjigje. Njëra është logjika dhe shteti ligjor. Nëse dikush është kriminal dhe në rast se kemi eficiencë të tillë, kemi detyrim moral të çdo lideri partijak apo grupi që të përcaktojë se kush do të jetë në atë listë. The second one is, and in a case, if there is such a deficiency, the moral obligation of the leader of any party or a group is the one that is going to determine who is on that list. Let me go in the final commercial break and we're coming for the fourth part of our interview and the last one. Okay, great, Thank thanks. you. Reklama e fundit, shkëputemi për pak. Pjesa e fundit e intervistës me ambasadoren e Bashkimit Evropian Vlahutin, po flasim për zgjedhjet e 21 qershorit, për mënyrën se si duhet përzgjidhen kandidatit dhe shpresën se do të ketë sa më pak të inkriminuar dhe sa më shumë gra në këtë proces. I was saying that we're talking about decriminalization, less criminalize people in the elections, and women, more women. Sure. So we need less criminals and more women. That there is a belief that they are usually better. Besohet se gratë kryen më mirë punën e tyre. Kështu ndodh në Kroaci? Croatia, so far now, we have a president who is a woman. We had prime minister woman. We had many ministers: Minister of Finance, Minister of Defense, of course, Minister of Foreign Affairs, that are women. And në Kroaci kemi një presidente grua, kemi patur një kryeministre grua, kemi patur shumë ministre të financave, të mbrojtjes, punëve të jashtme, dhe gratë kanë një rol serioz në shoqëri. Për mua është thjesht çështje respekti bazë për faktin se gjysma e popullsisë janë gra. Prandaj është normale që gjysma e përfaqësuesve të jenë gra. Por ka patur disa analiza interesante që për shembull
gratë menaxhere performojnë më mirë sepse kanë aftësi të ndryshme shoqërore dhe apo zhvillojnë aftësi të ndryshme shoqërore për shkak të faktit se shoqëria e trajton ndryshe vajzat e vogla nga djemtë e vegjël dhe ky është një zhvillim interesant sepse kemi patur një debat të tillë që më tepër gra se burra shkojnë në universitet, pastaj zhduken. I'm sure you know we had this debate. Much more girls graduate universities than men, and then they disappear somewhere, and we have to see where. What was the feedback you got for the? Çfarë reagimi keni për programin që bën për gratë? Oh, people were quite happy that we discussed. Why are you talking about women? No. But it was interesting when I was in the European Parliament for this testimony. Ishte interesante kur isha në Parlamentin Evropian për dëshminë, një nga pyetjet ishte çfarë do të bësh për barazdinë gjinore, për gratë e të tjerë. Dhe unë thash që do të jem aty. Edhe ky është ndryshim. Në Shërbinë janë rreth 20 gra nga 140 ambasadorë dhe përpjekja për përfaqësim të barabartë vazhdon ende kudo. 20 women out of 140 ambassadors, and the fight or the struggle for the equal representation of women is still going on everywhere. Dhe duhet vazhdoj çdo ditë, nuk është një betejë e lehtë. Por duhet ju jap përshtypjen time. Kam takuar shumë gra inteligjente dhe të forta në Shqipëri. Më kanë bërë vërtet përshtypje. Women in Albania, and I'm really impressed. Por nuk kanë arritur në nivele të larta në institucione. Do të arrijnë, sa më shpejt aq më mirë. And the We haven't had a prime minister or but president. they will, you know, the sooner the better. Fingers crossed. Going back to the elections, the CEC that deals and is responsible for the election. Tu kthehemi zgjedhjeve. Komisioni qendror i zgjedhjeve, që përgjigjet për to, dhe kuadri ligjor për kryen e zgjedhjeve të lira dhe të paanshme, është ende i paplotësuar. Ka ankesa se jemi vonë. Mendoni se zgjedhjet janë në rrezik? Requirements made. Do you think the elections are in danger? I hope not. What I understand is the amendments are in the committee. Shpresoj që jo. Me sa dija, mendimet janë në komision dhe ka një situatë zakonshme diskutimesh në komision, por nuk besoj se do të kemi përçarje të mëdha. Si që thash, personalisht mendoj se niveli vendor dhe njerëzit që drejtojnë aty janë shumë të rëndësishëm dhe duhet që procesi të vazhdojë sepse duhet bërë shumë punë në Shqipëri. Nuk mund të humbim kohë dhe të humbim mundësitë. On the local level is also very important, and we need the process to go on because there is an enormous amount of work to be done in Albania, and I don't think we can waste time on missing the opportunities. You mentioned earlier media as one of the factors that may help the society and may contribute to. Ju përmendët më herët median si një nga faktorët që mund ta ndihmojë shoqërinë dhe të kontribuojë në proces dhe në përmirësimin e vendit. Cilat janë komentet tuaja bazuar në informacionin që keni për media në Shqipëri, sidomos reformat e mëdha që kemi përpara? Procesi i digitalizimit që duhet mbaronte në qershor të 2015-s, që është një afat i humbur tashmë. Digitalization process that was due June 17, 2015, that I think we are missing that. Yeah. Unfortunately, I don't know Albanian enough. Fatkesisht nuk e njoh Shqipen aq mirë sa të ndjek vetë debatet. Shoh se ka shumë politik në televizion, çka është vërtet e habitshme. Which is really amazing. Nuk e keni pyetur veten pse shihni kaq shumë politik në televizion? I have no idea. I personally would not be able to listen to that all the time because I think it's an overdose, and it's sometimes you have a feeling that you're in a Big Brother, where there are. Nuk e di. Personalisht nuk jam në gjendje ta dëgjoj sepse mendoj se është një mbidos. Ndonjëherë të duket sikur je në Big Brother. Disa debate duhet mbeten pas dyerve të mbyllura, e disa duhet të zhvillohen në grupe të mbyllura. Kur del në publik je përgjegjës për atë që thua. Media është kritike, media e përgjegjshme të paktën është kritike. And every country in the region, in the Western Balkans, is having very heated debates on the quality of media, on responsibility of media. And we as a delegation as EU are engaged, that Çdo vend i rajonit të Ballkanit Perëndimor ka debate të nxehta për cilësinë e medias, përgjegjësinë e medias dhe ne si delegacion jemi të angazhuar. Pasi ta regjistrojmë këtë, do të bëjmë një turist trembëllakët për digitalizimin. Do t'i kushtojmë vëmendje të veçantë transmetuesit publik që të përçojë nevojat e audiencës. Është gjë e mirë që ky debat po zhvillohet. Mendoj se është më rëndësi të vendosim mbi tryezë të gjitha çështjet që duhen diskutuar si duhet.
por përgjegjësia e medias dhe e gazetarëve është vërtet shumë e madhe. Dhe ajo që mendoj se mund të bëni për shoqërinë tuaj ndonjëherë është më e madhe se sa mendoni. Going back to the digitalization reform, you said Pikthehemi reformës së digitalizimit, thatë se ka debate dhe se kishte një afat. Do të ketë pasoja? I hope not. You know that each country has been given certain slots. In each country, how and who gets the slots. Shpresoj që jo. Çdo vend janë dhënë hapësira dhe kush i merr ato është çështje për diskutim. Ne nga ana jonë do të mundohemi ta strukturojmë më shumë këtë debat dhe ta bëjmë pak më të qartë. Ndaj po ftojmë njerëz nga vendet e ndryshme europiane që të shpjegojnë se si ka ndodhur në vendet e tyre në rrethana të ndryshme. Çdo vend është i ndryshëm dhe ka patur praktika të ndryshme. In their countries under different circumstances. Each country is different, so there were different practices. But do you know what really happened? Por e keni kuptuar çfarë ka ndodhur, cili ishte problemi që nuk u zbatua reforma? I think I have a basic idea, and I think there was. Mendoj se kam një ide bazë dhe mendoj se ka më shumë dëshira se hapësirë ndaj gjithçka u zgjat. Was prolonged. Kur do të jetë afati tjetër? But there is the slots in terms of national channels that can be given. Frequencies, yes. Bëhet fjalë për kanale kombëtare që mund t'u jepen frekuenca, përcaktohen në nivel europian për çdo vend. Me sa kam kuptuar, Shqipëria donte më shumë nga sa ishte dhënë dhe në këtë pikë nuk është e diskutueshme, ndaj duhet të shohim çfarë do të bëjmë. Por kjo nuk e dëmton agjendën e Bashkimit Evropian? Jo. I don't think so. In a major, it's one of the problems. Yes. Two final questions, because believe it or not, we are towards the end of this interview. The EU enlargement process seems to have. Dy pyetje të fundit, sepse e besoni apo jo, jemi në fund të kësaj interviste. Procesi i zgjerimit në BE duket sikur është ngadalësuar pas zgjedhjeve të përgjithshme të vitit kaluar në institucionet e Bashkimit Evropian, edhe për shkak të problemeve të brendshme në këto vende. Greqia, fqinjëri është një prej tyre, Spanja apo vendet e tjera që janë në krizë ekonomike. Nëse ky është rasti, nuk e di nëse jeni dakord me këtë proces ngadalësimi, por a mendoni se vendet kandidate do të ndihen si të lëna jashtë agjendës së zgjerimit? I think for some weird reason there has been this perception, but I don't think it's true. I don't think it's factually true. And I've been hearing about this fatigue for the last 15 years, during the whole sort of Croatian negotiations, there was also fatigue, but Croatia entered the EU and became a member. Mendoj se për një arsye të çuditshme ka qenë ky perceptim, por nuk mendoj se është e vërtetë. Nuk mendoj se është faktikisht e vërtetë. Kam dëgjuar për këtë lodhje 15 vitet e fundit, gjatë gjithë negociatave të Kroacisë kur u bë anëtare e BE-s. Ka diçka të rëndësishme që duhet ta kuptojnë të gjithë. Në të gjithë këtë proces ka dy partnerë. Në njërin anë Bashkimi Evropian dhe shtetet anëtare, dhe në anën tjetër vendet kandidate, por ritmi varet nga vendi kandidat. Në thelb ritmi varet nga ata që bëjnë reformën. Duhet kohë, nuk është e lehtë, duhet njerëz të aftë, nuk është e thjeshtë të ndërtohet ky kapacitet brenda natës. U desh kohë për të gjithë, u desh kohë për Poloninë, për Republikën Çeke, u desh kohë për Sloveninë. Duhet kohë, por sa shpejt lëviz varet nga ju. How quick you move really depends on you. There's always this famous quote of 5 years no membership. But it was just stating the fact that given the situation. Është gjithnjë kjo shprehje e famshme që për 5 vjet nuk do të ketë ndërësime, por është fakt që duke patur parasysh situatën në procesin e zgjerimit, është e qartë që asnjë vend nuk do të bëhet antar, por nuk ka të bëjë fare me procesin e zgjerimit në vetvete. Unë po punoj 14 orë në ditë dhe jam angazhuar me procesin e zgjerimit në Shqipëri, por nuk shoh asnjë ngadalësim. Ka zhvillime edhe në vende të tjera. Në Bosnjë-Hercegovinë ka zhvillime të mira. Malezi po bën përpara me negociatat. Serbia i është kthyer hapjes së kapitujve. Është dinamike ndryshme për çdo vend, por për Shqipërinë me siguri se si e kohë që po përdorim për këtë është shumë e madhe. The amount of time that we are putting in this is enormous. You say there is this perception that you do not agree on it, on the enlargement fatigue, but there is another perception as well. Ju thoni se nuk jeni dakord me perceptimin e lodhjes së zgjerimit, por nga ana tjetër ka një perceptim se BE-ja dhe Brukseli ndonjëherë përdorin standarde të dy fishta kur vjen puna në shpejtësinë me vende të ndryshme, sidomos pasi jemi refuzuar 4 herë. Ka njerëz që pretendojnë, nuk dua t'u them akuzojnë, se Brukseli ka standarde të dy fishta kur vjen puna në Ballkan, mbështesin një vend që nuk po e përmend kundër nesh. A është kështu?
one country, I'm not mentioning it, against us. Has this been the case? Or? It's a very interesting question, and it's a question that I've heard many, many times before I came to Albania, in other countries as well. Two things. Është pyetje shumë interesante dhe kam dëgjuar shumë herë më parë para se të vjen në Shqipëri dhe në vende të tjera. Dy gjëra. Së pari, procesi i zgjerimit, siç u thash, është bërë më kompleks sepse Bashkimi Evropian mësoi në dhe sipër se duhen bërë gjëra për të garantuar cilësinë e procesit. Për shembull, është futur një sistem i ri standardesh. Në vendin tim, në atë kohë mendonin se nuk ishte e drejtë, por që të jemi të hapur, drejtësia nuk ka të bëjë fare me këtë. Është një proces reformash që është shumë i qartë. It was not fair and whatever. Well, to be very open, fairness has nothing to do with it. It's really a reform process that is very clear. Standardet janë të njëjta për çdo. Shpesh thuhet negociata për në Bashkimin Evropian. Nuk janë negociata, nuk ka asgjë për të negociuar sepse standardet janë të njëjta për çdo shtet antar të BE-s. Por ka dhe një faktor njerëzor që e vlerëson. Sure. But it's not a human factor only or human factor per se. There are very clear, this is why the benchmarks were introduced, to minimize Sigurisht, por nuk është vetëm faktori njerëzor apo faktori njerëzor per se, por standardet u futën për të minimizuar ndikimin e faktorit njerëzor. Dhe gjëja e dytë që është një nga mësimet më të mëdha që kam nxjerrë nga eksperienca ime, është se gjithnjë sillemi sikur dikush na detyrohet diçka. Askush nuk të detyrohet asgjë. Askush nuk të detyrohet asgjë në jetë. Kjo është diçka që e bëni për vete. Diçka që doni ta bëni sepse doni të bëheni pjesë e këtij bashkimi të veçantë dhe është vetëm përgjegjësia juaj. Sigurisht që kur hym në një partneritet kemi përgjegjësi, por është diçka që në fund do të varet nga proceset që do të ndodhin në këtë vend. In the end will depend on the processes that are happening in this country. And again, we started with it, we might as well finish with it. Sërish e nisëm me këtë dhe mund ta mbaroj me këtë. Shqipëria ka patur një të kaluar shumë të vështirë, dhe ajo çka ka arritur 25 vitet e fundit është e mahnitshme, por ajo që duhet të arrijë është më e mahnitshme, dhe ajo që dua t'ju them është se në këtë proces keni vërtet miq. Jo vetëm njerëzit që punojnë sepse është punë e tyre, por keni shumë mbështetje nga shumë njerëz në Europë. People who work because it's their job, but you really have a lot of support and a lot of goodwill from many people in Europe. So, what did you feel, or how did you take the comments that, especially lately in the last months, the Prime Minister Rama makes about enlargement fatigue? Si keni marrë komentet që ka bërë muajt e fundit kryeministri Rama për lodhjen e zgjerimit? Kam një paragraf që e ka marrë nga një intervistë e tij ku thotë se në pjesën më të madhe Europa e kupton se sa ka nevojë për Ballkanin, po ai sa Ballkani ka nevojë për Europën. Lodhja e zgjerimit në Bashkimin Evropian tani është një lodhje e durimit kundrejt Ballkanit. Duhet të bëjmë çmos që ky lodhje të mos na pengojë të ardhmen, sepse pasojat do të ishin shkatërrimtare për të dyja palët. For both sides. Yes, I can, in a way, understand the lack of patience for the speed with which things are moving. E kuptoj mungesën e durimit për shpejtësinë me cilin po ecën gjërat, por është diçka që ka ndodhur për shumicën e vendeve. Ishte Big Bangu për zgjerimin e parë, por raundet e tjera kanë ndodhur me shpejtësi tjetër për shkaqe të ndryshme. Big Bangu ndodhi pas një periudhe të caktuar historike dhe kishte pozicione politike strategjike të ndryshme. When the Big Bang happened, it was after a specific historical period, and there was some other, if you wish, strategic political positionings. I absolutely believe in the Balkans. I think Besoj të vendet e Ballkanit. Europa beson tek vendet e Ballkanit dhe ka theksuar qartë që prej Selanikut të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor do të bëhen anëtare të BE-s dhe për shpejtësinë thjesht do të duhet ta bëjmë siç tha zonja Makovej. Nuk kemi pse shpenzojmë, të përdorim apo të mbasim kohë me grindje të padobishme, por të trajtojmë problemet dhe të bëjmë përpara. Spend or use or lose time on some of useless fights, but tackle the problems and move on. In your meetings with the Prime Minister Rama, have you tried to explain to him? Në takimet tuaja me kryeministrin Rama jeni munduar t'ia shpjegoni këtë situatë pasojave shkatërrimtare për të dyja palët, për Europën dhe Ballkanin? We have open discussions, and as I told you, I've been blessed with if you wish, my personal experience
of rather similar discussions. Kemi biseda të hapura dhe siç u thash, unë jam e bekuar me eksperiencën time personale me diskutime të ngjashme. Në këtë pikë ishte habitshme, por mbështetja për antarësinë e Kroacisë në BE ishte më pak se 50% sepse njerëzit mendonin se kishte standarde të dyfishta, se dikush i pengonte të hynin e të tjerë. Unë isha brenda sistemit dhe e dija se nuk ishte ashtu, por sigurisht që emocionet janë ingredient thelbësor i këtij procesi. Është mirë të kesh emocione sepse ato të shtyn përpara. And you didn't tell us much about your meetings with the Prime Minister, Rama. A mund na thoni më shumë për takimet me kryeministrin Rama, si zhvillohen zakonisht? Flisni për procesin? A lot about the process and We always talk about the process with everybody, and we talk about priorities. This is I'm a very practical person, and I don't like to, exchange phrases and things like that. Ne flasim për procesin me këdo, flasim për përparësitë. Unë jam person shumë praktik dhe nuk kam dëshirë të shkëmbej fraza dhe gjëra të tilla. Unë bëj takime vetëm kur këto takime kanë kuptim. Dhe nëse ka gjëra që duhet të ndodhin, kemi agjendë mjaft praktike. Ka pasur diskutime për agjendën e ndërlidhjes, transportit, që është pjesë shumë e rëndësishme që nuk e diskutuam në këtë intervistë. Dhe kur na u desh të punonim me disa ligje dhe auditime për gjithë procesin e auditimit e të tjerë. Të gjithë takimet e mia janë të shpejta sepse dua të zgjidh çështje praktike që janë ring dhe rezultatet e drejtë për drejta që na duan. I want to solve practical issues that are sometimes hindering the straightforward results that we need. and the relationship, the communication with the chairman of the Democratic Party. Po marrëdhënia dhe komunikimi me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha. We usually also have, SMS and phone communication, and sometimes call him. Kam një marrëdhënie shumë të mirë me zotin Basha, shkëmbej mesazhe dhe biseda telefonike, ndonjëherë rreth edhe Luli, nuk e merr për keq. And in a way, I feel close to my generation here. I already mentioned some amazing women that I have met. Është brezi ynë dhe unë ndihem e afërt me brezin ton këtu. E përmenda që kam takuar gratë manitshme, njerëz mjaft interesant që duhet të bashkohen për këtë vend që ka vuajtur shumë. Çfarë thon kur i këshilloni të bashkohen? Jam dakord. Po pastaj? Pastaj mendoj se mungon diçka, një ndryshim që duhet të ndodhë. Thing that is missing, some kind of a switch that has to happen. Because I told them, Po kush e ka çelësin e ndryshimit, atë që po kërkojmë të gjithë? I think those who are in a sense in a better position, if you wish, to give more. But mendoj se ata që janë në një pozicion më të mirë për të dhënë më shumë, por të gjithë janë njësoj përgjegjës. Është shumë interesante si që thash, brezi im. Dhe shpesh dëgjoj për të shkuarën. Nuk më intereson, shkuara ka ndodhur më parë. Nuk mund të kalojmë 95% të kohës duke diskutuar çfarë ndodhi, kush e bëri dhe kujt ja bëri. Duhet të diskutojmë çfarë vjen më pas në agjendë dhe çfarë do të ndodhë pas 10 vjetësh. Unë mundohem të jem praktike. What is going to happen next year and in 10 years, etc. So this is what I'm trying to, I'm trying to be practical. I saw that during this interview. Final question. E pash gjatë kësaj interviste. Pyetja e fundit, a keni ndonjë mesazh për publikun që po na shesonte? Çfarë doni? Çfarë dëshironi në ëndrrën tuaj më të mirë që të keni arritur përpara se të largoheni nga Shqipëria? When you leave Albania to have achieved. I really wish for people to understand that this is about their individual life. Dua vërtet që njerëzit ta kuptojnë që kjo ka të bëjë me jetën e tyre dhe çfarëdo që bëjmë, çfarëdo që të ndodh kur të reformohet Shqipëria, ka të bëjë me cilësinë e jetës së tyre dhe dua që të gjithë të jenë më përgjegjës dhe të marrin pjesë në këtë ndryshim. Në fund, ndryshimi do të ndodhë në nivelin e shqiptarëve dhe të gjithë ata duhet të marrin pjesë. Unë kam parë procesin, të gjithë do të përfitojnë prej tij. On the level of just people of Albania. And they all will have to take part in it, and I've seen the process, and they will all have benefit from it. Ambasadore Vlahutin, thank you again. Ambasadore Vlahutin, faleminderit sërish që na dhatë intervistë. Mendoj se fituat zemrat e shqiptarëve, të ndoshta presin siç u premtuat që të takoni realisht ata. But they may be expecting to meet you. Patjetër. Kjo është ajo që dua të bëj. Shqipëria është vend i bukur. Nuk them se dua të shoh çdo metër të saj, por pjesën më të madhe. Thank you again for the interview. Faleminderit nderuar televizionistë dhe ju për vëmendjen në këtë intervistë të pazakontë për mënyrën se si ambasadora Vlahutin ka vendosur ta drejtojë detyrën e saj në krye të Delegacionit Bashkimit Evropian në Tiranë, për mënyrën se si do të jap mesazhet e duhura dhe çfarë duhet bëjmë ne që Bashkimi Evropian të bëhet realitet në Shqipëri
dhe në jetën e përditshme të gjithë të shqiptarëve. Për këtë me siguri do të kemi edhe intervistat e tjera dhe bisedat e tjera në këtë studio. Kaq për sonte, natën e mirë.